mëngjes për gjithë ju dëgjues dhe shikues të radio televizionit Tora. Jemi në transmetim të drejtë për drejtë për të fundit herë në këtë muaj mars 2019 në programin Ora Juaj, ashtu si çdo ditë ka ora 6 deri në orën 8 dhe të shtunave në orën 6:30 deri në orën 8:30 me pasqyrën e shtypit dhe telefonatat në pjesën e dytë në 04-2344-720 dhe 069-670-24. Do ndalim fillimisht ashtu si çdo ditë te gazeta Koha Jon, titulli kryesor për sot SBA viti 2018, pastrim parash, kokainë dhe heroinë. Departamenti Amerikan i Shtetit publikon raportin për Shqipërinë, faktet e dash rrëzojnë gjithë propagandën qeveritare një vjeçare për luftën kundër drogës. Në faqen 3 gjeni këtë shkrim kryesor. Dje u festua 10 vjetori i Shqipërisë në NATO, presidenti Meta, shtrirja e aleancës në rajon e ka bërë më të sigurt Ballkanin. Në faqen 2. Mesazh, kreu i kishës katolike, apel politikës, zgjidhni krizën, nuk duam vetvrasjen e kombit, në faqen 4. Kreu i PD-s Lulzim Basha, zgjidhja e vetme, janë zgjedhjet e parakoshme pa Ramën kryeministër, në faqen 2. Zëvendës kryetari Luan Rama, raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit, akuzë e drejt për drejt mbi qeverin Rama, në faqen 5. Paralajmërimi, tri partitë kryesore në Holandë të kthehen vizat për shqiptarët, në faqen 11. Kreu i kuvendit Gramoz Ruçi, kolaboracionizmi nuk bashkjeton me asnjë virtyt, cili do që e pranon tradhon parimet, në faqen 12 dhe artikulli përmbyllës, Durrës Edi Rama, nëse nuk çelë negociatat fajin e ka opozita, në faqen 7. Ecim më tej me gazetën shqiptare, kompensimi i pronave, si ndahen 1 milion euro, ndërtimet pa leje 170 familjet që përfitojnë nga fondi financiar i legalizimeve, emrat që marrin parat në Tiranë, Elbasan, Vlorë dhe Shkodër, përfituesit marrin 70% të vlerës totale të kompensimit, Agjencia e Trajtimit të Pronave shpërndahen 5 këstet e para. Artikullin kryesor e gjeni flotë në faqen 6. Basha zgjedhjet u blen me krimin, Rama Dako fitoi kur Niçja ishte me ju. Kryetari i PD-s mbledh rrezën me median, kur e ministri në Durrës nuk konfirmon kreun e bashkisë, Duma takon Boshard, në faqen 2 dhe 3. Gruaja e Sejmit Tahirit shtatzën me djalin e dytë, të tjera shkrimin gjeni në rubrikën Bluetooth për sot në gazetën shqiptare. Teknologjia Digi Girls Albania, i kompanisë së njohur Microsoft, vjen te Luharasi. Opinion nga Fatos Shoqoli, asgjë re nga fronti i protestave, në faqen 20. Opinion nga Ben Andoni, Shqipëria, samiti i Poznanit dhe qesja e BE-s, në faqen 21. Shtetet e Bashkuara, raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit, Shqipëria, tranzit për drogat e forta, problem korrupsioni. Krimi në Tiranë, ekzekutimi Jurgen Kurti, zbulohen dy pistat e hetimit, në faqen 9. Ngjarja në Tiranë sulmohet me lev dhe thik, kambisti grabiten $60,000, një në pranga, detajet në faqen 8. Ekspozita Drian Zeneli, fëmijët e minerave të Bulqizës në Bienalen e Venecias, në faqen 12. Këto ishin titujt e gazetës shqiptare, vendosemi tek e përditshmja. Shekulli, Koçro Kokdhima, zgjidhja e hapur të bëj koalicione për reformën zgjedhore, do t'i kërkojmë popullit besimin për të qeverisur Shqipërinë, PD-LSI, të pasinqerta nuk kanë asnjë projekt për zgjidhjen e krizës, kërkojnë ujdi me rilindjen. Në faqen 6 dhe 7 e lexoni këtë shkrim kryesor. Zgjidhja, do konkurrojmë
Në 20 bashki, në 4 maj kongresin e 800 delegat, mblidhet forumi kombëtar i zgjidhjes, se vendos mbledhjen e kongresit. Kushtet e reformës zgjedhore nuk marrin pjesë në zgjedhje jo gjithë përfshirëse, në faqen 4 dhe 5. Koment nga Monsignor George Frendo, drejt vrasjes së kombit, në faqen 9. Emrat toka të zëna 170 pronar kanë gati kompensimi, në faqen 15. Rruga Tiranë-Elbasan pezullohet tenderi i tunelit, konflikte në mes të garës për tenderin e mirëmbajtjes së tunelit Krabës, një kompani. Ankohet detajet në faqen 10 dhe 11. Eldon Peci, mjeku, infekcionet në 7 zëni, komplikacionet nga mos trajtimi në faqen 20. Avramopulos, Shqipëria të bëjë reformën në drejtësi të vazhdoj arestimet në faqen 12 dhe 13. Shtetëzimi, grabitja e pronave, shteti selekton parcelat në Bregdet, qeveria përzgjedh tokat që do t'jap për llogaritë biznesmenëve. Në Bregdetin shqiptar zhbllokon thënien e titujve të pronësisë për parcelat e tjera. 70 harta tregojnë sipërfaqen e rrëmbyer në faqen 10. Luan Rama, nostalgjia e çative dhe hajateve të Tiranës në faqen 17. Këto ishin titujt edhe të gazetës Shekulli për botimin e kësaj të shtune, nërsa zhvendosemi të ke përditshmja tema. Intervistë me ekspertën për zhvillimet në Ballkan, djegje e mandateve, çllogari e gabuar. Ja nga çmund të vi fundi Bashës, në faqen 4 dhe 5 e gjeni këtë shkrim kryesor. 21 janari do rjetohet Strasburgu, zgjidh me marrëveshje pa dinë e familjarëve të viktimave, në faqen 7. Edi Rama, se kemi për detyrë që të sjellim lulin në pushtet, se ashtu i thot fallxhorja Mona që flet me Zotin, mirë që na iku Saliu të paktën, edhe pse vjen e rritë dera tani. Në faqen 3. Zbulohet dokumenti antifashistët e parë të internuar në Ventotene, 29 mars 1920, nga Zef Mala, Lazar Fundo, e Masar Shehu, te Safet Butka, Abaz Ermeni, Fasli Frashëri, edhe tjerë, në faqen 10 dhe 11. Aleatët radhdojnë Luizin Bashën, gati për të hyrë në zgjedhje, në faqen 4. Përvetsoi kodrën e Jarus, apeli shpëton nga burgu ishtën kryetarin e Levanit, në faqen 6 dhe 7. Ata që për 10 vjet nuk besojnë te NATO, në mero bazën në faqen 8. Gjithë dyshimet për vetingun e drejtësisë dhe politikës, në faqen 8 dhe 9 nga Kristo Mërtiri, 10 fakte për lidhje ruse të Luizin Bashës nga Lutfi Dervishi, në faqen 9. Në shkrimi për mbyllës, si mund të shkoj dëm një dit në Shqipëri nga Mira Kazhani, në faqen 9. Të ishin titujt e temës, ecim ndërkohë me gazetën e radhës Dita ekskluzive, Rustem Peçi, Edi Rama, mosu fërko kokën balistëve, reagimi kreu të veteranëve, Rama mungoi në 75 vjetorin e brigadave, është shpërfillës ndaj luftës dhe dëshmorëve, ose të prulet, ose të ikë. Rustem Peçi, Edi Rama duhet të reflektojë thellë e të mos shkojë më tutje me mendimin se sa të kemë përballë, ndërdo lecin Berisha, këta, pra ne veteranët dhe gjithë anëtarët e Partisë Socialiste për Ramën do të votojnë. Ja them sinqerisht se ky është një mendim i gabuar i kapërcyer. Në faqen 5 e gjeni këtë artikull kryesor. Ndërhyrja e Moskës në SBA apo nxitohet Trump që deklaron fitore ekskluzive ashtu na Janush Bugajski në Dita, ai ka shpëtuar përfundimisht hetimeve presidenti amerikan. Në faqen 7 e gjeni detajet. Zotrin Njërant, ju tregoj se kush është Maduro i Balkanit, nga Arben Duka në faqen 6, dy skica për poetet Frederik Reshpja dhe Vebi Skënderi, nga Bedri Islami në faqen 20.
Nga Fatos Tarifa, a mund ta bëjmë Shqipërinë? Cilët janë faktorët që na mbajnë të frenuar? Në faqen 4, hartat më të vjetra të planetit Tokë dhe disa spote misterioze në faqen 12. Heroi kombëtar Gjergj Serioz Skënderbeu në botën gjermanike nga Dorian Koçi në faqen 15 dhe artikulli përmbyllës Dita e mjekëve në SBA, analiza Isuf Kalo. A mos duhet një ditë mjekësh edhe në Shqipëri? Në faqen 8 gjeni detajet e këtij shkrimi përmbyllës. Ezi më theme mapu weekend, edhe sa do e durojnë socialistët Edi Ramën? A ka një lëvizje në korridoret e erta të Partisë Socialiste? Apo krijohet një grupim për t'i rezervuar Ramës që sundon partinë me autoritarizëm? Edhe për sa kohë do të pranojnë këtë stil socialistët që janë mësuar me debat dhe di kundërvihen kryetarit, kur ai bëhet kosto për ta dhe për vendin? Apo shkon drejt shpërthimit ena që nuk mban dot socialistët të shpërfillur dhe të nëpërkëmbur nga rilindasit, më apo përpiqet shpjegoj për të përgjigjur këtyre pyetjeve, shoqëruar edhe me karikaturën për kace gjeni në faqen 35 në formatin Mapo Weekend këtë shkrim. Profil Ditmir Bushati, sulmuari i madh i Ramës, nepotizëm, klientelizëm politik dhe korrupsion, këto tre akuza të rënda janë vendosur mbi shpinën e Ditmir Bushatit nga i shefi i tij Edi Rama. Por përse u bë ish-kurë diplomati shqiptar shënjestër e akuzave? Shkrimin e gjeni në faqen 9. Koment nga Monsignor George Frendo: ne nuk e duam vetvrasjen e kombit. Po në rubrikën e komentit nga Pano Sako, Erion Veliaj: duhet ta pyesim vetëm ku janë lekët tona. Në faqen 8. Opinion nga mapo.al: Rama akoma mbi kal, në SBA ikën Clinton, Bush, Obama, erdhi Trump. Në faqen 2. Mapo letrare: ylli ndemleri, rezistenca e Kafkës, kritikat, riarsye për të lexuar Aromat e vjeshtës nga Arta Marku, në faqen 17 dhe 22. Takimi gazetarët media është në ditën e saj më të keqe, në faqen 6. Madam Mapo: Devis Gjerahu nga muzika do heq dorë kur të largohem nga kjo botë, në faqen 13 dhe 16. Këto ishin titujt e Mapo Weekend për sot, ndërkohë vendosemi te gazeta Standard. Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit: vend kryesor i pastrimit parave në botë, SBA për Shqipërinë, korrupsioni në të gjitha nivellet e qeverisë kufizon luftën kundër drogës, PD, Alibeaj, narkoshteti, realitet, zgjidhja e vetme mbetet shembje e tij. LSI: Ramos, mund të vazhdosh të jesh antar i NATO-s dhe të jesh portë e kalimit të drograve të forta. Detajet e kërë artikullit i lexoni në faqen 2 dhe 3. Shqipëria 10 vjet në NATO, meta kontribut i të gjitha qeverive, gati të ndajmë me aleancën çdo përgjegjësi, në faqen 4. Analiza e ditës: turpi i qeverisë në ceremoninë e NATO-s, Berisha, po dhe promotore, falënderime metës e Majkos. Të tjera shkrimet veçojmë analiza e ditës: vendimi për pronat shtetërore, sërish masa qeveritare në favor të oligarkëve, në faqen 11. Opinion nga George Frendo: mesazhi i Kishës Katolike: zgjidhni krizën politike, nuk duam vetvrasjen e kombit, në faqen 14. Drejtuesit e gazetarët: qeveria me tentakula në media, Rama bullist, frikë se opozita mos e përsërit kur do vi në pushtet, në faqen 6. Problem sigurie e gazetarëve: kritika basha media sot shumë pak e thelluar, më së shumti amplifikues e propagandës, në faqen 6. Shifrat e Instatit: nis frenimi i rritjes, prodhimi i brendshëm ul ritmi në tremujorin e 4. Ngjarje rëndë mes të Tiranës, sulmohet me thik dhe lev, kambisti i marrin 60.000 dollar, në faqen 7. Këto ishin titujt Standardit. Ecim me telegrafin SBA: jasit e emigroni dhe udhëtoni në Amerikë. Ambasada e Shteteve të Bashkuara sqaron qytetarët rreth procedurës së bashkimit familjar dhe kategoritë e personave që mund të përfitojnë. Llojet e vizave emigruese dhe jo emigruese, kur rinovohen, refuzohen ato, dhe afatet e qëndrimit në Amerikë. Ja hapat e aplikimit për vizën turistike.
në faqen 10 dhe 11. Deputetët holandezë kërkojnë rikthimin e vizave për shqiptarët, Holanda, Belgjika, Franca, shqetësohen për lidhjen e krimit në Shqipëri me mafjen europiane. Tre partitë kryesore të Holandës kërkojnë procedurë emergjence për të rikthyer vizat që të pengojnë veprimtarinë kriminale të mafjes shqiptare në vendin e tyre. Ish deputeti Spahiu, kryeministri Rama është përgjegjës. Në faqen 2. Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit, Alibeja është ndërimi i vendit në parajsën e krimit organizuar, është projekti që Rama erdhi në pushtet. Në faqen 5, 10 vjetori i Shqipërisë në NATO, paradë ushtarake në Tiranë në prani të përfaqësuesve të 29 vendeve anëtare, Shqipëria faktor stabiliteti, në faqen 4. Kryetari i PD-s Basha pa media të lirë, nuk ka demokraci dhe shtetës së drejtës, gazetarët janë në trysni dhe kërcënim të vazhdueshëm. Ekonomi dhe sociale gjysma e të punësuarve në Shqipëri janë të pashkulluar, 1 milion shqiptarë jetojnë dhe punojnë në Europë jashtë shtetit. Si ndiqet procedura e marrjes së vizës së punës të Gjermani, detajet i gjeni në faqen 8 dhe 9. Generali i KFOR-it Klaus Reinhardt në vitin 1999-2000 në Kosovë, Clinton dërgoi 500 milion dollar në shkup dhe ne i dërguam me helikopter në Kosovë. Si e përzura Solanën për fajsuesin e politikës e jashtme të BE-s kur nuk pranoi të ndihmonte Kosovën, në faqen 18. Suplementi mjekësor, Universiteti San Diegos, paracetamoli rrezikon mëlçin, si ndalohet kollat tek fëmijët, cilat bim kurojnë kolesterolin, alergjin, zemrën dhe zvendësojnë Viagra, në faqen 20 dhe 21. Opinion dhe koment, vërmiku në regjistrimet e bëra në rrjedhën e kohës, në faqen 16. Blerje votës në Shqipëri njihej, por nuk u bë asgjë, nga Joana Djemel, eksperte për Ballkanin, në faqen 2. Të ishin titujt e telegrafit e si me integrimin, shkrimi kryesor për sot, Departamenti Amerikan i Shtetit, drogë, krim dhe korrupsion. Luana Rama, shkaktarët dhe këtij realiteti të mbajnë përgjegjësi. Deklarata për media zë vendës kryetari DLSI-s nuk mund të vazhdohet edhe të jesh vend antar i NATO-s dhe të jesh portë e kalimit të trafiqeve të drograve të forta. Në faqen 2. 10 vjetori andarësimit të Shqipërisë në NATO, kryetari DLSI-s Monika Kryemadhi, andarësimi në NATO, ngjarje e rëndësishme në historinë e Shqipërisë. Në faqen 6. Petrit Vasili, raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit demaskon greminën ku e futi vendin Edi Rama. E lexonit plot në brendësi. Ndalemi të tjera detaje, koment nga Sheza Irokaj, kryeministri i fitoreve imagjinare në faqen 6. Departamenti i Shtetit Amerika foli, po qeveria nga Nora Malaj në faqen 6 dhe ky shkrim. Silva Caka, raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit, korrupsioni është shtrirë në të gjitha nivellet e qeverisjes, në faqen 5. Eriol Brahimllari, Departamenti Amerikan i Shtetit, denoncoi qartë kapjen e shtetit nga Rilindja, në faqen 4 dhe 5. Frejda Kërpaçi, raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit, këmban alarmi për situatën kriminale ku ndodhet shteti ynë sot, në faqen 5 dhe shkrimi për mbyllës, për Varin Spahiu, vetëm Fleckenstein, se sheh korupcionin, krimin dhe trafikun e drogës në Shqipëri, plot e gjeni në faqen 3. Këto ishin titujt e gazetave që kishin pritur redaksin ton deri në këtë orë të parë të mëngjesit, ora 6:49 minuta, jemi rikthyer në studio dhe vazhdojmë emisionin deri në orën 8:30 me telefonatat në 04-2344-720 dhe 069-670-2024. Jemi drejt për drejt në televizionin Ora, në radio Ora 96.7 MHz, në televizionin Channel One, e po ashtu edhe në live stream dhe në kanalin ton në YouTube. Po ashtu, për çdo problem mund të shkruani edhe në faqen zyrtare të Facebookut Ora juaj. Presim telefonatën e parë për sot. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Po thirrje qeveris. Nga telefononi, zotri. Sa ka rrit politika ka vjet, ne kemi jetë në tokë. Po, nga telefononi, zotri. Po në tokë. Mhm. 30 vjet. Po s'më thatë nga telefononi. Apo s'ka rënë. 8%. Okej. Nga ka zonë shtetë pensionit, zoti kreministër, statusin e minatorit politisht nuk diskutohet, kreministri pasrim parash
edhe e na për kafet buks. I bëjë thirrje, shefe në këtë stres, pensionistëve, invalidëve, shife se nuk dhe ta mash të rjetën pushtetin, zoti kriminister. Ja kuptoj. Po shife në stres në pensionistëve, se nuk të ketë që tu gjithmonë edhe ti. Shumë e drejtë. Uroj shnet. Shumë faleminderit, zotri. Faleminderit. Staja jonë është vesh stacion i ujë. Okay. Se në tjetër, drejtare, nuk kemi... Më vjen mirë. Kjo politik në ajë njeroj, në pushtroj, në bani ma që spodim ka më hecë. Zotri, në ajë mi moshe tretë. 30 vjetë në në tokë. Mhm. Sukses. Shumë faleminderit. Faleminderit dhe ju për telefonatën. Faleminderit, gjithë mirat. Presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, Karaj. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Sot nuk kam tematik nacionalizmi, po kam një tematik tjetër. Çfarë tematike? Dëgjoj më madje, ju lutem. Po mirë, domethënë u binde që ajo nacionalizmi nuk qëndron, ë? Ajo përkundër, okay. Është më e fuqishme se ndonjëherë tjetër, okay. Po jo, nuk do fokusohemi këtu. Okay. Kam një problem me shërbimin konsullor ton në Bruksel. Shumë të mërgatës vjetër atje kanë qenë të banueshëm. Dhe janë marrë me aktivitet ekonomik. U kanë pas njerëzit e një atje, të ratisur nga vitet 29 nga Shqipëria dhe të operuar nga vitet 61 atje. Po? Edhe kanë gjenë një farë testamenti atje. Disa vjetë kam që mundohën e ministrin e jashme këtu, për nuk ka dhe rezultatë. U nuk e di shërbimi jonë konsulohën Bruxelles, ka qenë eficient, o për nuk ka qenë, po ka qenë thjesht provizor. Nuk e kuptoj të, po përderi sa ministria jashme është institucioni kryesor që mbulon juridicioni shqiptar në arenën diplomatike në botën, atëherë i takon kësaj ministrie opo asaj shërbimi konsulor apo ambasadë qoftë, që të merë në aktet e trashëgimive të paratisur e politikë, që ove të mërgatës rejë, jo të mërgatës vjetër. Shumë nga trashëgimit e parafisurve që kanë operuar në Bruxelles, balli legaliteti e shumë, po? Janë të blokuar sot në shtetë. Nuk e ditë se nuk ndërhyrën ministria jo në jasme. E ta se, është interes shtetit që ta e rrasë parë, pasë ndaj në interes të familjarëve për tafër me të kyre. Po. Ta apel kisha sot. Okej, okay, falim derit. Dalim e telefonat e radhës, alo përshëndetje, mirë mëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje, zotëri, mirë sa erdhët. Tani, jam ai që kam marrë gjë. Po. Edhe për fat mirë, duhet të falenderoj dy personalitete të rëndësishme të jetës shqiptare politike. Nga telefoni, zotri? Gjatë nga Mirëdita. Po. Jam ai që u ankova dje për punë i drejtëntareve. Po. Edhe si duket, me qafë një gjova mëram, ka mundësi që tjetë analuaj puna i drejtëntareve në bio domin orak. Nominisht e ministrja dhe duhet të falenderoj nga zemra. Okay. Për punën që ka bërë. E dyta, duhet të falenderoj edhe këtë, edhe të bëhet 100 vjeç mbasi të sotme, mbasi lindi gjali i dytë i Selmir Tahirit, edhe inshallah bëhet një ministër më i mirë, të na rrit rrugat që shoha si i jati, në që nga 200.000, 250.000, 320.000, 330.000. Se na imi të uvujt për sotë në bugës, për mi bon, në mënyrë etikës, do shta do ishte më mishë, mos i përfshim fëmijët në këto biseda së është. E ta më rinder të tjetë. Më mirë, dakord, po që qështja është që sështë problemi i fëmijëve, ju më kupton, s'ka në një lidhje me fëmijët, pra ndaj po them, mund edhe ta shmangim këtë artikulim për fëmijët. Je, falenderit për ju, fëmijët, e ka dhe fëmijët. Presim telefonatën e radhës, nërko, alo, përshëndetje. Përshëndetje, zotëri, mirë se erdhe. Më falenderoj për këtë hapësir dhe unë ta kam shpjeguar gjithmonë se jam në një proces gjyqësor që dhe para pardije jo, ti nuk je në proces gjyqësor, ti je në telenovel. Jo, telenovel, por më dëgjohëm nëse... Jo, po të ma kuptosh sepse thash ashtu, nuk do e marrësh për keqë. Pse unë pardije në proces gjyqësor, në seancë gjyqësore, në zora dy dokumenta që gjyqtari i mohon, më ka kërcënuar, ullu më tha se do të vej gjobë. Unë i kam kërkuar shtytjen e seancës gjyqtarit,
se kam operuar gruan në Tiran nga këta maskarenj që janë vrasës, gjyqtari nuk merë parasysh kërkesat e mija as me shkrim dhe as me goj. Mm-hmm. Dhe shkel të drejtat e njeriu të Kuvendës Europiane me vetdije, duke bashkëpunuar me korrupsionin dhe me krimin organizuar. Madje ka shkuar më tej. Pra nuk e shtyu seancën me kërkesën tuaj. Nuk e shtyu seancën, vazhdon gjyqi, nuk pranon. Mm-hmm. Ndërkohë ju ishit i pranishëm ndërkohë në seancë edhe pas kërkesës për ta shtyr. Jo, as me shkrim nuk e pranon as. Jo, po them pas kësaj lëvizje, ishit i pranishëm ju në seancë, kur ishte ndajur. Isha mi pranishëm dhe më ka kërcënuar dy herë. Okej, është e njëjta. Por më ka mashtruar me 480.000 lekë se një ekspert, që ai eksperti dy licencat që më vurin dispozicion, unë nuk e di i lejohet apo jo të bëjnë tok ar pasurit paluajshme akt ekspertim. Por akt ekspertimi refuzon fatal. Asnjë flet nuk rezulton akt ekspertimi sipas dokumentave që un kam dorëzuar, se qytetari tjetër nuk ka dorëzuar asnjë dokument. Por mua më vjen keq për ZVRPP-n Fier, që i ka dhënë gjyqtari disa dokumenta në dispozicion. Leqi janë fleta me dy fjalë bosh dhe firmosa Baudin Hoxha. Por më vjen keq për ZVRPP-n Fier, si ka futur 164 AMTP që unë i kam parë gjatë kontrolit atë shtetit, dhe si ka mundësi që një qytetar që firmos AMTP kur nuk ka qenë në një kohë kryeplak, që një toka është ndarë në bazë lagjeve. Bo. Unë gjej në këto dokumenta një bashkëshatarin tim, një kufitarin tim që janë banesat, në datë 3-6-2008 ka lëshuar Luan Zyka si krye plak fshati. O, zotri, ti si krye plak fshati në 3-6-2008? Si në shonë ti si? Këto janë, kanë qenë të para pregatitura, zotri Klodi. O, zotri, ti si krye plak, si e firmos ti këti bashkëshatari tim? Si e firmos? Plus, o një bashkëshatari im, unë kam 4 vjetë që kërkoj amë të penë, të gjithë e fshejnë. Por, si shduket, nga ndrimi i juristëve në ZVRPP, i ka lëshuar këto amë të penë. Por, zotri, si vetë bënd ti, zotri Kristaj Kaqeli, ja them publikisht, si ke bërë ti deklarat notariale për para Adelina Panajoti që thua unë kufizoj me Sabri Karamanin, po akti marje stokës përësin nuk të regon. Ja, kuptoj. Si e bërë ti, dhe mua më kje kushtuar shumë shtrejnë që këto deklarata që Sabaudin Hoxha në bashkëpunim me Agrondardhën dhe po vazhdojnë gjyqtarët një masakër të tillë që punojnë pa dokumenta, por si ndodh kjo? Si mund të marrin ZVRPP-ja një deklaratë kur nuk ka dokument që deklarata notariale bëhet në bazë të aktit të marrjes tokës së nësi? Ka kuptoj. Po. Një qytetar. Për ta mbyllur se jemi vonë, të lutem. Po, për ta mbyllur, më rezulton një qytetar i banor. Si ka mundësi që ka tokë ky në këtë parcel dhe ka marrë dhe certifikat, si ka mundësi se ky në aktin e marrë stokës prosi nuk ka tokë këtu? Okej, okay. Mirë, të kërkojnë tjesë, të kalumë një apësi fare të shkullur publicitare, sepse kemi kaluar dhe kohën televizive, dhe rikëthemi sërish, vazhdojnë komunikimi me qytetarët, mos reagoni. Në studi jemi në komunikim të drejt për drejt me qytetarët, presim telefonatën e radhës. Alo, për shëndet, jemi mëgjes. Mëgjes, Adri. Falenderi. Dhe është që të një pitje sot, unë që qitat qytetari si eshtë, këti vendi, nuk e di se kujti besoj a raportit të Departamentit Shtetit Amerikës, apo një tjetër personaj amerikan që degaloj mas kësaj degaratës të Departamentit, që drejtësia në rrugën, ajo reforma në drejtësi në rrugën e mbarë. Do mbesosh mua, po thash diçka? Po. Ishin dy gjëra të ndryshme. Po. Ajo që u tha në raport dhe kjo që u tha në reformën drejtësi. Po. Okej. Po? Po. Po zhash. Po çfarë këtë? Ishin ndryshe pra, në raport nuk flite për reformën drejtësi, flite për gjëra të tjera, ndërsa ky tha për reformën drejtësi. Po, ishte si për këtë fashune
si qytetar jam dilemë se cilën të besoj, kur ajo... Po ishin dy gjëra të ndryshme, pra, e kupton? Po, pra, po. Sepse nuk është se pati një raport për drogën, për trafikun, edhe ky doli dhe kundërshtoi, që thoni pasaj këtë besoj raportin, apo këtë që kundërshtoi. Po, për deri sa e sot që reforma në drejtësi në rrugën e mbarë, ta kështë cilësot ati në raport që me përjashtim reformës në drejtësi, në gjitha instancat qeveritare, është korrupsioni. Që a nuk është një instancë në qeveritare... Eze, unë nuk e di në mënyrë teknike se si përgatitë në raportet, po thjesht që duke analizuar janë dy gjërat ndryshme, gjithsesi se cili ka perceptin e vetë dhe mund ta bëjë një analizë të caktuar. Jam plotësisht dakord, po unë jam dilemë se nuk e di se cilën besoj. Okej. Jo, faleminderit. Faleminderit, gjithë mirat, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonj. Ju lutem me Flavin po flas? Po. Dua që përgëzoj një për këto telefonatat shumë të mira me ndërmjet në popullin, parave të popullit. Faleminderit, zonj. Nga telefononi ju? Unë po telefonoj nga bashkë e pustesis, ka një problem shumë të madhë me këto bashki të vendore, janë disa bashki, mund të themi disa bashki ajdute. Për në këto bashki janë punësuar, nuk dje se sa njerën janë punësuar dhe vajtën planifikuar në pëndimin ekonomike në janë a. Po. Bëm planifikime, edhe shkojnë tani, për të mandim në ekonomike kemi tre muaj, në thonë tani që ju jeni ndjen nga ndime ekonomike. Se mund të ndjilet një familje që është në gjendje të dobët shumë ekonomike, edhe të mandim në ekonomike disa persona që nuk u takojna, dhe nuk mund të marim i lapqet jemi të smut bak me bakshotin. Edhe gjendja e shtëpisë është një gjendje që nuk mund të imagjinoj se çfarë gjendje është shtëpia. Edhe çka mund të themi Klodi, kemi ngjelur pa inace, pa gjithë, nuk kemi mundësi të. Po pse u kanë hequr ndihmën ekonomike zonjë? Diçka duhet ju kanë thënë mbi çbazja u hoqën ndihmën ekonomike. Po kanë thënë asnjë, shkova dhe në bashki o komunikova me administratorin, edhe nuk më të feshte diçka vetëm që unë ju kanë dhënë ndihmë ekonomike, sa. Duke nuk kemi asë të punësua, nuk kemi asë gjithë. Në kuptoj. Po, punoj si të kësaj bashki, e, Klodi me Gjirute, më të gjoni. Po, ju të gjojmë, zoj. Janë, është një numër ka shumë i madhë, që ata vetë nuk e dinë, se qëfa punë e bëjnë, edhe përnajnë mekat e popullit, jo përnajnë, edhe të të firmindisht popullit, bukën e gojës, që nuk kanë mundësi të najnë i lakje të mjekohen. Në kuptoj. A njore? Pa tjetër që është problem. Dhe një anë tjetër, këta shkojnë përnajnë dy rogë e marin, një rogë e marin këtu, plus, edhe duke mos përnajnë këtu në bashkë, shkojnë përnajnë në Maqedoni, në mgjeve në morë që në majnë të po. Unë këtë rishoj që në gjithë ekonomike vijë në antjetë në rast të votave, edhe votimet, kjo është një bashkja i dute, kjo është një bashkja ku një bugosu i Makedonisë akome e kam i zëtërore, e kam në mbëm këtë bashkja. Edhe kam në njëzi që i do i si panizantët e ti në këtë bashkja. Dhe jo kam në njëzi, është gjuna në zoti. Imi të smu, nuk imi të najmi, lase. Në kuptova, zonjë. Okej, okay. Më falenderoj shumë për telefonatën dhe për shtesimin që bëhet publik, ndalemi qytetarin tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Okej, okay, është larguar. Dy numra telefoni keni ta afishuar në anën e djathtë të ekranit tuaj. Mos harroni edhe faqen tonë zyrtare në Facebook ora juaj për të shkruar çdo problem bashkë edhe me numrin e telefonit, ta përcjellim te gazetarët dhe ata do t'ju marrin telefon për t'ju dhënë jo vetëm përgjigje, por edhe ndihmë në ato raste ku është e nevojshme dhe është e lejueshme. Telefonata e radhës, mirëmëngjes. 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 Jam ajo zonja që ju mora nga java e kaluar. Nga telefononi ju zonjë? Hipotekës Lushnje, do të shkëlqim e bedhë drejtues, të regjistrues, po, hipotekës. Ku nuk më jetë pronën. E kuptoj. Aluizi ma dha, burri ma madhuroj, dhe... A po, që nuk ja u regjistron dot. Qëfar ju thanë gazetarës zonjë? Ju kanë marrë në telefon? Jo, nuk më kanë marrë. E, jeni sikur që nuk ju kanë marrë asnjëherë? Se njerë duhet të kënë marrë gazetarë, zonjë, të lutem. Më kanë marrë? Në djenin ti me po nuk e di, do më thënjë. Më pas, sepse çdo numër që ju japë nga emisioni, meret pak të njëherë. Unë
kam verifikuar telefonin, basë kush e di pa tjetër, basë dhe dhe ju e kune kam parë telefonin dhe nuk më kam marrë një. Sepse më rezulton që e kam edhe tek të shënimet. Mira të rënqo, më kupton? Jo, jo, okej, do t'ja u rikujtoj sërish kolegve. Të lutem. Më thënë, numri jo është këj me 403, apo jo? Po, 403. 069-28-98-403. 403. Po, pra, pikërisht. Mirë zonjë. Do flasë sërish dhe do sigurojmë plotësisht që nuk ju kanë marrë. Faleminderit për telefonatën. Shumë faleminderit. Gjithë mirat, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, me Klodin. Po. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, edhe përshëndetje. Përshëndetje. Klodit, kam marrë edhe paro në një muaj. Kam kërë një dyshësime këtu për lagjen. Kanë hardu gazetarët, po me mua nuk ka kontaktuar. Nga telefononi ju, zotri? Nga telefononi? Na Vlora, fabrika që me tos po të kujtojt për rrugën edhe po që kam këtu dy... E mbaj mund, tani e mbaj mund, se prandaj kanë ardhur. Gazetari ka ardhu, mos gënjej, po shumë mirë. Ka ardhu diku poshtë në fund lagjes atjene dhe nuk ka takuar asnjë që ka probleme. Mund të ka takuar një rrugëtare dhe kështu një rrugëtari e një apo se ke problemin. Ja kuptoj, ndoshta ka ngatruar adresë, nuk e di. Po, unë ti më gjithë më muartë e numën e telefonit. Po, e mbaj mund. Jo tani, kam edhe një... Problem që regulohet, po? Ashtu, duat të bëj një falënderim të veçantë. Po. Neve e ndjekëm gazetën tuaja, ndjekëm edhe News 24. Kam një përshëndetje për atë Evis Naçin edhe atë Bejlerin, që ata po bëjnë gjera shumë të shkëkyra. Njerëzit i fusën në sfre, u japën shtëpi, u japën buk, mendojnë sa ata s'ka ku të vime. Falenderojmë edhe shqiptarët që i mbështesin, se është rëndësishme. Dgjo. Okej, okay. Po? Më falë për ato që... Mora, i duke t'i se nashë, a i rëvis nashë, se po është në mëjnë qyteta, a i është për kryetar bashkije. Okej. Okay. Më kupton? E qartë. Mirë, zotri, unë falenderoj shumë për telefonatën, dhe të uroj një ditë mbarë. Presin telefonatën tjetër, alo, për shëndetje. Mirë mëngjes, zotri. Nga Abasi, për plasë. Po, mirë se erdhe. Ore, dëgjova në që i ka të fiksin, dhe kam një kujtes të kujtoj ty e të qeveritave. Se ne dim që kemi eqër në atuzin aty në vitë 70-50. Me qëra këni? Nga punë këmë misi të verë e në pisku vape e me dy hedhje për shkanali që fuqin të bëtë poshtë. Plus të përgoshë që ishin për përtej. Pe kuptoj. Tani, kur të gjojmë këto që vinë e lozi derra e dosa me këtë djesën e këti popli edhe me borgje, e stërborgje, ku neve paguame dhe fije në flokut për një kilovat e energjisë elektrike. Më duke që jam moshatar, jam plak, dhe them, kujtesa e poplit është kjo që po digjona që të fisi. Shikoni dokumentat e 70 kura apu si është berë uzina, me qëfar sakrifice, me qatë nuk të shpjegoj to, se jam moshatar dhe. Në kuptoj, në kuptoj. Gjojmë to që thotë fisi, që ose janë vërteta. Shteti të mbledhi mendjen, ta veri djesë e poplit, e të japin atë që ta konë poplit. E qartë. Faleminderit dhe juve, ditë mbarë dhe fundjavë të këndshme, presim telefonatën tjetër. Alo, për shëndetje, mirëmëngjes. Alo? Alo, urdo. Po, urdoni. Me zotën qëtëri, dhe në qasë. Po, jemi drejt për drejt, zotëri, flisni. Ju rëj për emisionin. Falenderit shumë. Nga telefononi ju? Dhe ju falenderit shumë, kësë nga Italia, ju falenderit shumë për gjithë punë që përbëni për të gjithë këta probleme që përbëzgjivin qytetarë. Shumë falenderit. Sikur një kryetar që verinë si që qenë, dhe zëra këtë bërë kaqë punë. E këtë javë kemi bërë shumë, në fakt. Punë të qeverisë u ka një të shiri vetëm të zhjëri medit, të i dëmës ora ju e gjerë. Shumë falenderit. Jam një të gjithë shumë i regullë. Dhe ju falenderoj shumë nga zemë për të gjithë të punë, për të sare që bëni, edhe për të gjashtotësi që ruani, me të se kemi bëni me shumë persona që... E, po tani. Që kanë mendimin ndryshme edhe ka rase që për mendimin tim edhe ju o fëndojnë nga një edhe u kërkojnë edhe më dëri. Po është pranueshme. Të që duhet të zhjithë problemet ne, edhe nuk e kuptojnë që ju jeni një televizion që më shumë është për sensibilizim,
Po ju bëni edhe tjetën pa mundurin, në anë gazetare, duke shkur në për në, për, në institucionet shtetërore, duke i zhjith problemet. Po së i thot, marrë djetë, marrë dhe për djetë, kujtonë që ju i keni zhe gjendohë. Po pra. Kusë jeni më shumë sensibilizuar, së për shëndimit. Po nëse, duhet i mirë kuptojmë, sepse një person ku ka problem... Po në të gjerë, marrë, zotë i kjojë. Shumë faleminderit, e vlerësoj shumë. Faleminderit. Gjithë mirë të botës. Shumë faleminderit, e vlerësoj shumë mendimin tuaj. Edhe juve po ashtu, shumë faleminderit, një fundjavë të këndshme, presin telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Shëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri, mirëse erdhe. Unë më thënë edhe kisha për të prekur disa probleme. E para herë do thëja që është mirë që këtë ekran, do më thënë që keni hapur juve, për cilin do thënë ju falenderojm, sepse aty po marrin mjaft zgjidhje probleme, do më thënë, njerëzit, edhe po gjejmë shtetet kryesore. Edhe po shërbeni si një qeveri aty në zgjidhje probleme. Faleminderit. Edhe keni, edhe juve keni merit dhe qanë, do më thënë, si individ. Shumë faleminderit. Stafi juaj. Por problemi është që është mirë që këtë ekran ta shfrytëzojmë në sensin e zgjidhjes problemeve, domethënë. Po pikërisht. Atë kemi bërë. Ekstremistët e majtë të gjatë, domethënë, mos të rrin ta shfrytëzoj këtë kohë për probleme të tjera, po ta shfrytëzoj për zgjidhjen e problemeve dhe të hallëve të njerëzve që kanë. E dyta, edhe kur dalin që japi një mendje, aty është një shprehje atje që të drejtën për të folur e ka që jep një zgjidhje, jep një mendim për zgjidhje, po jo vetëm për të hëngur kohën. Shumë drejt. Në fakt un jam përpjekur që ta shmang këtë pakt në artikulimet politike qytetare, nuk e di. Si aty të vlerësoj maksimalisht. Shumë faleminderit. Edhe për moshën që ke, edhe po ju jep drejtim, domethënë aty sigurt je profesionist. Okay. Por domethënë me eksperiencë të gjatë do thoja. Okej, okay. Ja 12 vjet i kam po. Edhe tjetra, do thoja që për vetimun, aty ka një problem për vetimun, aty, shiko, ne vetëm se është, do më thonë, pezullohet gjithë qka dhe blokohemi si shtetë, aty është mirë që aty 90% edhe 95% duhet pasurë gjukatë për vore. Dëgjova një ashtu qytetar që folëri nga fjeri për këto, do më thonë, qëndrimin e gjyqtarëve që mbajnë. A i ka shumë probleme, në fakt? Mirë, për problemi është që ai është mirë që të marrë një avokat, sepse vetë nuk mund të përgjigjet të shkeljeve që bëjnë gjyqtarët në procese, apo dhe ato prokurorët në përkëto. Ku ka shkelje, do të thonë abuzime, në këto mund bësh kallëzim prokurori. Ku ka shkelje në procese gjyqësore, se anëta duhet të marrë një avokat dhe ai di që si ti përgjigjet edhe gjyqtarit. Edhe me shkrim edhe me gojë. Po. Por do ishte mirë, do të thonë, që po shikojnë në përkëto gazetat, edhe këto njoftime të shuqe, po bëhen domethënë edhe kalime të gjyqtarëve, prokurorëve duke qenë me shkelje. Pra njëri gjyqtar që është me shkelje nuk e kalon, njëri prokuror apo gjyqtar që është me dy standarde pra. Po me dy standarde, me dy standarde. Kjo nuk është normale. Dhe është mirë që meqense i ka kohë kësaj pune, duhet pastrohet një herë mirë. Se është si puna një smuni, kanteri, domethënë. Po hiqje pastrohet komplet. Ose mos e lere, se po lere ajo prap do rritet. Po, shumë e drejtë. Mirë. Jo, duhet bërë kështu. Tjetër problem kisha për punën e këtyre kanaleve që hapen kështu di në asfalt. Të lutem shumë, domethënë, po të shikosh nëpër Tiranë, ke kanale hapet aty asfalti atje. Po. Edhe atje vetëm kur ndodhim atje rrezik, domethënë, do bëjmë edhe një kështu, domethënë me këto. Të lutem shikojeni çik të punën e këtyre kanaleve që hapen në asfalt. Hapin lënë atje 6 muaj një vit, edhe atje nuk ka shumë njerëz. Ku do në për Tiranë, shiko, kalo në për Tiranë, është e pa mundë pa gjithë prerje, edhe i lene. E kuptoj. Unë do të falenderoj. Edhe unë falenderoj shumë. Unë edhe një herë. Shumë falenderit. Juve personalisht. Falenderit shumë. Falenderit e vlerësoj shumë mbështetjen tuaj. Ju falenderoj dhe kaloni një ditë të bukur. Presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, zotëri. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Por e ndjem një ngrohtësit madhe ku ndjem zërin të ndërë. Ok, po se një qëtë theme, kam e pak shusit. Faleminderit, po. Gjodi, po. Ka marrë vazhdimishtë. Nga telefonon ju, nga Korçën, ku gratis? Dhe gjo, po telefonon nga Gramshi. Nga Gramshi, po. Në Kuzove, prin gazeti, ka dalë ca emra në AKP. Unë që po flasë, ta di që miro, Gjodi, po. Se jam një zonë, që është mizëke Shqipëris, dhe që jam i vetëmi person që nuk kam lëvizur që të tërë rikën edhe morën toka në edhe ata vojnë që e se kanë përdorim a sa prosi e sa përdorim një vjetë, por toka e fshati tim nuk unda.
Në ligjë 7501. Se ligjë 7501 e ditë Shqipëria që e varrosi e la pa pasaportë, pa themel shqiptarin. Kurse ligjë komisioni pronave të është me i ndërgjithësuar dhe mi miri për popullin dhe më dhenë që ndau pronat, mapi pronat dhe akoma jam dokumentacione në për tokë. Unë që po flasë, jam i qytetarë, që jam në i zonë dhe jam i vetit person, që kam dy vendime, gjykatës dhe TAKP-s, tokat përmbyte nga që e banjës. E keni lënë numrin e telefonit kur folëm bashkë të tri? Po, ka dalë jemi, shala ka dalë në gazetën që një gava sot nga ti, që se ka dalë ka që pronari, shpronari, ka dalë i zë pekinqi. Si e keni emrin? Dhe unë, o të di, unë kam bashkëpin dhe kam marë tokë në trual në Gramshë me ligjin dhe komisionit pronave, dhe mora pronarit, ku se toka mi e fmitën një njëllën pa pasaport, pa themel. Kua e lakua është këtë bëjetit dhe pëkinqin, edhe tërë pëkinqin kua e ka këtë shtetë, se së dhe pojnë këto organe. Dëgjoh, do bëmi gjë, verifikoj e sot nëse do tjetë emri juaj në listë, dhe nëse jo nga telefonosë rrish ditën e hënë dhe do të shojnë bashkë. Mirë, rokë shokë të, di qatë seme, në gjohë, gjë ingrasi ju për e gjë. Shumë falem derit, oke. Pa merak, po këtë do bëjmë pra, do më thonë verifikojni sot nëse nuk është nga telefononi ditën e hënë, oke? Falenderoj shumë, ndërko një mesaj nga kam rritur në faqin zyrtarë, nuk ditë përgjigjem, në fakt është dituria, dito, dita, rokaj. Oke, nuk mund të tja përgjigje për këtë, gjithsesi e kuptoj edhe shakan. Presim telefonatër e radhës, alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë mëgjes. Lavdi Zotit, Jezu Krishtit. Edhe reformës në drejtësirë Shqipëri që u bënë 2016. Vetëm për ata si nuk ka si. E vesh, se një gjonë për nuk kuptën, shikon për nuk shef, sa dërpon për unë që është sa të manë si dinamiti, se sa ma shumë të shtërngosh, të është fremen, aq më është përfim të bukur të bërësit që më banë. Në rezje veprimi do shmoj madhe. Më e menë më njëri diku. Po. Teshti, a do bëa punë më argument, kjo është tretë më argument. Qa sa bëa, jo teshti 79 vjeta, 30 vjetë, pasha jetën dhe me bërësish në një fund viteve 16, si më e menon, nuk ka pas shansë më botë. Te gjithë, te implikumë, te shpifnit, që kanarë në 1990, deri dje, gjoja për t'i shërbi dëtyrës, edhe dhe i kanë shërbi lekut, poshtësive, poshtërive, nga matë nërishme të mi fjallë, nuk kanë shiku mi fjallë t'i shërbi në qytetarit, por vetëm lekut, intereseve personale, ta manë që ka që dikur interesi personale mi fjallë, e kanë pësu disa veta. Teshti, disa, i shef të qartë, si të mos të 4 vjetë, ta manë si bubrecat kërë prishit fuleja, si përplasen me njëna tjetën. Që ashtu janë të përve të gjithë. Pa ti gjëmë botë, janë një pjesë dërmuse, me vuj për vuj një nërë të onë, po bare prej Zotit unë vuj për armikot. Po sa si që një, si nuk din gjënë se përshë avujnë sive në shërëdit, janë shërëdit, pa ti sa në botë, se e kërët, se profesioni jam ka qenë shabanë. Në fund viteve 70, kam në një vëtë një i vite sa, me të në dhejtë e kompetitës. Edhe më ka një mu këtë zoti, se edhe u shëbim u shtrak më konqidoj me qenë shabanë, me Ministrin e Manshë, më ushtar shëbimi. Si janë prave të shofë, një fjerë si kanë kryja si shëbimi, si kanë shantë që dalin me emën e mbjemen në tre shtete. Shqidin tonë dashur, kujtojnë se janë tutalë në Shqipërinë, janë tutalë në vetën e vetë pëtili. Oke. Atë me plodin, atë me gjithin. E qartë. Falem derit, edhe juve. Falem derit, presin telefonatër e radhës, alo, përshëndetje, mirë mëgjes. Përshëndetje, përshëndetje, zonjë. Mirë mëgjes. Nga Vlora, e flasë. Po. Kam kohë, se nuk kapë edhe do të linjën dhe ju përshëndes. Falem derit, zonjë. Emision ka shtë mirë për qëndresën tuaj ndaj njerëzve, ju përshëndes vërtet. Faleminderit. E vërtet kemi nevojë për këta njerëz, ka shtë mirë që dhe drejtin emisionin dhe japin pozitivitet. Okej. Akoma, Klodi, për naftëtarët flasë për bashortin, se në bashkërëm të kujtohet. Pa tjetër, që më kujtohet. Faleminderit.
kartonin e statusit e morëm, po nuk dim asnjë gjë Lodi. Po, nëse ky karton është thjesht një letër dhe asnjë deri në momentin e miratimit. Po. Po, asnjë lek, asnjë gjë deri tani. Për gjyqet që kemi vite që i hoqen pa drejtësisht, dhe më thëmë kjo është një zvaritje kot që ne mendojmë që ishte thjesht vetëm, dhe më thëmë një copletër që nuk duhet të ngjelë, sepse kjo, për të sa statusi hunda, nuk është thjesht një letër, duhet që këta punojnë si kanë derdur gjakun, dirësën, dhe bashorti im lëngon në shtratë, nuk tim Plodi, nëse do bëhet diçka. Nuk dim, po presim, do me tha nga qeveria, që po. Mendojnë sa do pak për këta njerë, të pak në të japin atë që u takon. Po, asë po. Një që më shumë nuk po kërkojnë, Lodi. Shumë e drejtësht. Dhe doja të dija, po, për në gazetën Telegraf, atje ishte sot punësimin në Gjermani, mos gaboj, të këtë gazetë. Po, po, atje më duket. Gjithsesi do të ali ledzoj sërish në fund të emisionit, kështu që ndiqeni, ndikur e thorës 8-10 minuta. Po, ju faleminderit zonja dhe ju për telefonatën. Përshëndetje edhe nga ana jon. Faleminderit, mirë u dëgjofshin. Presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Është larguar. Okej, okay, telefononi në dy numrat tan të kontaktit 0423 44720 069 670 2424. Jemi drejt për drejt ora 7:22 minuta. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Po, përshëndetje zotëri, mirë se erdhe. Unë jam nga Kjo Kastra. Po? Jam një punonjës i shërbimit zjartiks. Me gratën krijes zjartiks. Po? 25 vite pun. E kam bush 25 vite pun, kam tepër, po 25 a paguen gratët, e kupton? E kuptoj. Dhe i dhe marë 525.000 lek në dorë. Dhe që sigurin e, po të i marë në dorë. Do më thonë i bje duku të 760.000 lek. Po, në dorë ma 500. Po, po, e kuptoj. Kurse i njëti person që më në Tiranë, i një të gradë, në shëbimin i zatis Tiranës, kjoftë e Tepe Lenës, edhe të durë që të kujtë kemi komunikua në për telefona me ta shokë që kemi komunikua. Me të njëti gradë i ka mund, me të njëti vitë pune, dhe me komandë shëbimi me 580.000 lek. Në... Edhe nuk karim të kuftojmë të jemi një Shqipëri, tjetër pagesne, Gjirokastër, tjetër Durrësi, tjetër te Pelena. Tani e keni tek pagesa në tërësi, apo keni tek ato që derdhe në bankë? Nuk të gjithë. Tani ju e keni problemi me Severa i pak më shumë, apo e keni problemi që ati i hidhen gjitha në bankë dhe ju jo? Jo, unë, i problemi sepse kjo Tiranë të marri 580 dhe unë do të marrë 525 në të njëtën pak, me të njëtën gradë, me të njëtën vite pune. Me të njëtën dhe ty në të dhullë shërbime. Në kuptoj. Dhe ato Tiranës në vite ke marrin, kurse to Tepe Lenës e morë momentin që u shkëputëm. Jo, po unë kuptoj dhe këtë që pse ja undajnë një pjesë në bankë dhe një pjesë në dorë. Nuk është shumë e verifikushe, shumë e thjeshtë. Mund shkoj një gazetare juaj, te drejtorie policisë Tiranës. Po, pa tjetër, dhe shkoj. Të nep që pagën si pagueni dhe në zbas pagueni. Dhe një da që du të bedhe dhe një Gjirokastër. Po, pa tjetër, logikisht po. Oke, do të shkojnë, pa tjetër. Nuk e rrë, Rosal, do të shkojnë. Shumë falem di. Po? Po, ka mu si telefonatat në kërë fshu, se të e di, jemi pushtet dhe... Po, e di, pa merak. Prandaj nuk po ju insistoj dhe të numër telefonit dhe gjitha. Oke, pa problem, zotri, se nuk të gjena zgjë. Do të alë numër telefonit? Lërën një më mirë të regjia. 069. Oke, mirë. 24. Po. 69. Po. 877. Oke, mirë, të falendroj shumë, do të uroj një ditë mbarë. Gjithë mirat. Presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje, zonjë. Të kam arre një dyja, tre herë të tjera, po... Sot e kam një problem shumë urgjent. Nga telefonon një, zonjë? Një proces gjyqësor në Vlorë. Nga Vlorë. Administrative. Edhe gjyqi po manipulohet, po nga aji që foli një para ardhë, para folë të imë. Po manipulohet me dokumenta a falso të bera nga zora e Sabedin Ali Sabah Hodër, ingjineri hipotekës, po nga shkatëron gjyqen. Po nga shkatëron, kam një vit gjyqa tje, dy seansat e fundit u manipulua, u pagua, gjyqtari.
kemi dhe një seancë, nuk e di çfarë ndime mund të më jetë me një gazetar apo një gjë. Çfarë datë keni seancën, zonj? E kam datën 5. 5 apo 8? 5, dorë. Mhm. Tek administrative thot? Te administrative, aman. Po më ashtu, është marrë një ekspert, aty e një ekspert, po të më punoj për gjithëtari. Po ma shkatërojnë. Oke, okay, zënë, do flasim me gazetarën tonë në Vlorë. Po më ndimo dhe Klodit për këtë për të banena. Nuk e di, do flasim me gazetarën, sepse është edhe në proces gjyqësor, gjithsesi do mundohemi që të bëjmë diçka. Falenderoj shumë, do të uroj një ditë mbar. Na lemi telefonat. Ne kam numrin e telefonit. Okej, okay, do të kontaktojmë ne zonj, pa merak, mos u shqetësoni. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes, zotri. Mirë. I herë nga ju nuk kena asnjë lloj problemi. Jeni një staf i modernizuar. Faleminderit. I kam shumë respekt për ty e personalisht. Okej, okay, faleminderit. Jam nga Kurbimi. Po. Asnjë problem nuk ma zgjidh mu, jo nga faji ju, jo. Absolutisht. Asnjë ju, asnjë ati ju i mirosit. Po që, që se ka mundësi, jam me drejtët gjitha shtetënore. Me më zgjidh problemin e pronës. E kam me certifikatën me notarizu me gjitha. Po jo, biseda që keni bërë me gazetarët, si e keni lënë, mu zotri? Absolutisht nuk më foli herë me gazetarët. Tani mua më thonë që kemi folur. Ju thoni që nuk kemi folur, vetëm t'ju sjellë të dy në studio, e kupton do të thonë edhe. Okej, okay, ma jep numrin e telefonit. 069. Mhm. 21. Mhm. 25. Po. 318. 318. Okej. Okay. Okej, okay, do të kontaktoj gazetari edhe në praninë time se nuk mund ta vazhdoj shumë këtë lloj situate. Mirë, të falenderoj për telefonatën. Presim edhe telefonatën e fundit para se të kalojmë në hapësirën e radhës publicitare. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, zotri. Jam një qytetar banor i Alidemit. Mhm. Kaloj 2 herë në ditë përpara rrugës që shkon nga rruga Elbasanit për në bulevard aty te Shtali Gjugjat. Po, është... Ashtë ba një masaker e madhe që juve duhet urgent të shkoni të filmoni. E disa janë blokuar një ditë, një orë atë. Njërzit kalojnë brenda fushës nërtimit, njërzit kalojnë brenda fushës së nërtimit, Nën vingja, janë prej 10-15 pemë që kanë 20 e sa vjetë të mbjela, janë prej fare në rranje, aty punohet për 3 luanët që nërtojnë, dhe nuk punohet dhe nuk mendohet për popullin që kalonë, për cilësinë e jetës me në rrugë është minimalja. Do nërtohet një 22 katësh aty. Duhen 8 vjetë nërtime. 8 vjetë mungon rruga. Njerëzit të moshuar, okay. Nanat me fëmijë me karroca, në rrugë me automobilat, në rrugë, një skandal i paparë. E qartë, e kuptova shqetësimin, por duhet të... E kuptoj. Ose prisni linë ta vazhdojmë më pas bisedën, sepse duhet të kalojmë një hapësirë publicitare dhe rikthehemi sërish në komunikimin me qytetarët. Mos u largoni. I këthyrë në studi, jemi drejt për drejt, ora 7:31 minuta, në komunikimin me qytetarët, presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonj. Unë nga Havaja dhe kam një shqetësim shumë të madh. Nga telefoni, ose? Nga telefononi? Nga Havaja. A, nga Havaja. Po? Babim ka një problem shëndetësor, është me ca të prostatës. Kemi bërë gjitha kontrollet në privatë se në shtet nuk është që na e varen shumë. Gjithë ekzaminimet që duhet bëj, shintigrafi, skaner të qistë trupit, i kemi lënë gjitha kimet në shtet edhe momenti që na vjen data për të bërë kontrollet, na thonë që është prishur aparatura. Mirë që është prishur aparatura, po na përgjigjen me një mënyrë shumë harbute, nuk na kthejnë përgjigje se ku mund të rregullohet. Doktoresha atje më thotë që po ça duash ka ankohun në drejtori, mund të rregullohet nesër pas një muaji pas. Domethënë kjo përgjigje ashtu po ça duash, kjo është mbajtje gjuhës, e kupton domethënë kjo është. Urdhëro? Jo, po them që kjo përgjigje që shko ankohu ose bëj çfarë duash, kjo është tipike arrogante domethënë. Është un jam personel, un jam laborator. Dakor. Unë e di shumë mirë se si funksionoj. Unë kam problemin. I mas ka punu 50 vjet me rregulla për këtë shtet. Nuk pa është invalid. Nuk pas ka të drejtë që ti bëj pa pagesë, duhet patjetër unë shkoj në privat ku një skaner ishte 800 euro dhe unë nuk kam mundësi ta bëj. Po patjetër. Ku mund të ankohem me ne për të rregullu këtë lloj aparaturash ose këtë i bëjnë vet?
që ne shkojmë nëpër private, sepse në momentin që fillon bëhet fillon qershori korriku gushti, ndërhyrjet nuk bëhen më në shtet, bëhen vetëm ndërhyrjet e urgjencës. E kuptoj. Që ne të mbarojmë punën, bie që ne shkojmë nëpër private, ku ta zgjidhim ne këtë problem? Një të parë. Jo, nëse doni të lini me kontaktin, bashkëpunojmë bashk, patjetër që ne jemi shumë të hapur. Faleminderit shumë, unë i njoh pjesën më të madhe të mjekëve, kam mundur të arrij deri tash të çaj diçka, por për të bërë një skaner 800 euro unë nuk e kam mundsinë. Deri tani për gjithë ekzaminimet kam marrë 1 milion. Po pra, ju thoni që kam mundsinë që të komunikoj me mjekët dhe të bëj diçka. Imagjino qytetarët, okay, po i quaj të thjeshtë, edhe ju qytetarët thjesht, por gjithsesi, po them që ndaj më vjen kish për këtë popull. E kupton. Unë që i njoh dhe kam mundsi të komunikoj me ata. Po persona që nuk kanë mundsi të komunikojnë, çfarë do bëjnë? Si mund të arrijë unë tash, unë jam shumë shumë e bindur që aparatura nuk është prishur fare. Kam punu në... Jo, ne kishim nuk e di nëse na ke ndjekur, ne kishim një rast në Lushnjë para dy ditësh. Edhe një prej mjekëve thoshte që nuk ka inkubator. Ndërkohë ne i kishim të faktuara me pamje që inkubatorët ekzistonin. Drejtoresha e spitalit tha që janë dy, po punohet për një të tretë. Tani ose mjeku nuk jep atë inkubatorin, ose nuk e di, nuk ka ndonjë arsye sepse mos e përdor për një nënë e cila ka nevojë për fëmijën e saj. E kupton çfarë bëhet, domethënë ekziston diçka dhe thuhet që kjo nuk ekziston ndërkohë që është e faktuar me pamje, se nuk është se ka ndonjë fluks të jashtëzakonshëm lindjes parakohshme prematur. Doktoresha, mirë që nuk më hedh syt, po më flet në mënyrë arrogante, nuk bëhet, nuk është prishur, s'ko bëjë kudush, anko kudush. Te cili spital më thuaj edhe njëherë zonjë, lutem? Tek QSUT-ja, tek urgjenca e re që është bërë. E thash edhe njëherë, nëse doni ndihmën tonë dhe lini kontaktin tek regjia, ne jemi të hapur për të bashkëpunuar. Si të doni ju? Në rregull. Okej. Okay. Lëri tek regjia numrin, jo publik. Të falenderoj dhe të uroj një ditë mbar. Ndalemi telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo? Përshëndetje. Flori kemi. Si? Flori? Jo, Flori është ai regjisori që kemi lart. Un jam Klodi. Ah, Klodi. Po jo, unë do ta lë Flori. Ah, po mirë, jo, më the Flori, ti the Flori. Flori do ta merr ashtu, Flori. Okej, okay, ashtu po. Okej, okay, e pranoj. Lumtas atëre prindje për ka. Okej, okay, shumë faleminderit. Morë, po si ke fituar gjithë të simpatisë zemë dhe si po që me punë. Po ta ta me sinqeritë. Me punë, zotëri dhe durim. Qofsh, edhe rofsh, edhe këzofsh, e të rosh sa të duesh ti. Okej. Okay. E të rojnë atë prindje që të kanë bërë. Shumë faleminderit. Një yllë për dyshu të balë për atë program, je shumë i goditur më buri dhe. Po është gjuna të rrisha ty ti mërë, vedhëm të merësh me poplin aty në studio. Po ti tu ti është në institucion të lartë, më të drejtosh. Në institucion më të lartë se këtu ku jam, s'kam ku shkoj më zotëri, kështu që... Po, ti shë ne kërta bashkime në i rrethëre. Jo në Tiranë, vedhëm te nga rrethët tona nga firi, shumë nga firi. Okej, okay. Aty ku është... Ajde, do të presim shumë me aty ku është Toskana. Rofsha, kam marrë vetëm të përshëndes. Shumë faleminderit, e vlerësoj shumë. Faleminderit zotëri, ditë mbar, presim telefonatën e radhës, alo, përshëndetje. Okej, është larguar 04-2344-720-069-670-24, ora 7:35 minuta, vion komunikimi drejt për drejt me qytetarët për të dëgjuar shqetësimet që ata kanë për ditëshmërinë e tyre dhe për të bashkëpunuar me kolegët tanë gazetarë. Alo, mirëmëngjes. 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 Edhe juve faleminderit. E di që kisha unë? Jo, nuk e di. Ja, ata them unë. Okay. Kisha një problem me këta analistët. Nga telefononi ju, zotri? Nga Korçë. Pe Korçë? Po. Okej. Okay. Ore, më thanë që ka rënë borë në Korçë, është e vërtet apo jo? Jo, është diri një sen ka vajtë. Okej. Okay. Dëgjota shi. Kur dhra? Kisha një problem me këta opinionistët që dalin në për ekran dhe televizori. Po të kini nga dy krevatë për atë Shpëtim Nazarkon, atë Mulçnanon, kur tali para ekranit, në ashtëri e këshurë për atë kotukët, në duke që kur i kanë të vogle, atuan, më duan ka një kevat, ju japë një vreti atyre dhe juve që i kazetar, po. Pa në shënim atë, ju thuaj më sa ashtini para ekranit, e turp i botës. Okej. Okay. E dyta, për të aminatorët më sjupe, në vanë në i status a joa. Akoma? Akoma? Akoma jo. E sigur ta është për parti e për në... Kanë thënë dhe për në nëntor, po, nëntor i iku. U tha në nëntor, po nuk u tha viti. E nëntor i lirishtë? Po pra, u tha nëntor i, po mund tjetë edhe pas shumë vitesh nëntor i. Në mbajtje premtimi quhet prapë. Po,
që reprezentimi sa i ska gjashtë, njeriu me shpresë anon ora. Po, patjetër, sidomos minatorët. Minatorët po e po njerë. Okej, okay. E ç'dramatizojm pak se e dim që është problem. Shumë faleminderit. Jam dakord me atë paraforsin që t'foli. Okej. Okay. Zotit të t'japshëm dene familjarisht, se je shumë djali mirë. Okej, okay. Faleminderit shumë, e vlerësoj. Shumë në noqët të katot krua ja. Okej, okay, faleminderit. Përshëndetje nga ana jonë. Gjithë mira, të presim telefonatër e radhës. Alo, përshëndetje, mirë mëngjes, mos u merreni më me mua se nuk zgjidhni problemet tuaja. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë mëngjes. Përshëndetje, mirë mëngjes. Po. Kom telefonu disa herë. Nga telefononi, o zotri? Sa të radhë do të vetë diçka, je një shumë. Nga telefononi, zotri? Je shumë një njërë. Okej. Okay. I ke lëgju gjithë të halët e popullit, edhe je në siklet shpirtnorë, se nuk ke kompetenzën për t'i mëru. Po du më të sytë, sikur ti kesh kompetenza, a da jesh gjenje, a da kesh kjerë ti më rësh të hala, po jo. Po da një besoj po, po se di. Mu them që po. Rok, përkaj përket problemin ten, po? Ka hasim në këto hala që kënë disa, ku nuk duhet me zdo më goj fare te. Ju uroj suksese. Faleminderit shumë. Edhe inshallah. Aman më burr o bo brigjeti, o bo brigjeti palata, o janë bo gjithë pëtë latë, njëzit të kërë shpije me u futë brema, që është që hata këshu. Në qartë. Okej, okay, të faleminderit shumë për telefonatën, zotërin. Gjithë mira dhe një fundi aftë në bakë. Bukë me honë, e që më zonë, a që në. Gjithë mira, të faleminderit. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Mirë, mirë. Janë një zonjë nga Divjaka. Po? Kërkoj ndihmë në emisionin të uaj. Ka bëj publike. Qfar? Masë ju vetë, nuk keri ndihmoni mua, po kusht të më dhigjoj. Qfar problemi ka zonjë? Ma të dhe dorë në zemë. Qfar problemi keni zonjë? Jam një invalide. Mhm. Që nuk paguam pra si gje, po kam bërë dokumentat. I kam të kente e prorë në Tiranë dhe akoma ka një mujë së shtërë asë një përgjigje. Kam shumë vite që vuj për këtë problem, po nuk të zgjithë dotë. Mm-hmm. Dhe problemi dytë është se unë jetoja në një familje prej tre vetash. Në që kuptim jetoja, nuk jeton një më? Dhe vurim vunë të prej shumë vitesh në një sëmundje rëndë. Mm-hmm. Ka të të mujë që kam ruar jetë. Tani unë jetoj në një... Në gushëllime? Vërtes së të ishë kooperativës bujësore, edhe buri ma ka ngritur shtëpin deri tek afër qatis, po nuk e mbyll dot, kam kërkuar ndim, një në mirë më thonë, po asë një gjithë deri tani. Na i për një nëmër kontakti, zonë. Një tojnë të kasole, pa asë një loj kushti. Keni fëmi ju zonë? Vetë jam një valide, kam nevoj për ndim. Mm-hmm. Fëmi keni ju zonë? Nuk bëj do të punët vetë shpis, nuk lajt do të robet, nuk vetë do të një lavatrice, se është ambienti amortizuar i kooperativës bujësore. Mm-hmm. Keni fëmijë zonj? Po ndin, po një çati. Patjetër, keni edhe një gjysmë çati, pak e mbyll një dhomë dhe një banjë që të kem kushte se jetoj në një. Okej, më dëgjoj pak të lutem. Keni fëmijë zonj? Kush më dëgjoj deri dorën në zemër? Okej, po më dëgjoni ju një herë, ju lutem zonj, që t'ju marrim dhe numrin e telefonit. Ju jetoni vetëm apo keni fëmijë? Un jetoj me një gocë, atë gocën mua ma dha vllai në një moshë shumë të vogël se unë me burrin nuk bëra fëmijë. Dhe vllai im as 20 ditëve të burrit tim vdiq. Dhe nuk kam mbështetje, nuk kam ku të kërkoj as me një vend mbështetje. Prandaj ju lutem më ndihmoni në këtë, nëse kush më dëgjon. Më jepni një numër telefoni zonj. Kur do? Më jepni numrin tuaj të telefonit, ju lutem. 068. Po. 541. Mhm. 58 07. Në 65-15-07, po. Okej, okay, mirë zonjë, do të marrin telefon në gazetarët dhe komunikoni me ta për... Ju faleminderit për shumë, detaj, shumë, për ta bërë... Për shumë, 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 nuk ka problem, zonjë, nuk është nevoja, thjesht... Nëse do arrim diçka, do ta bëjmë thjesht dhe vetëm nga nevoja që ju keni, asgjë më shumë. Faleminderit për telefonatët dhe që ndatë me ne edhe shqetësimin tuaj. Mirë telefonatë e radhës, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Mirëmëngjes, Klojdi. Mirëmëngjes. Jam nga Vlora. Po? Kam dhe marë për një dhe një zore, kam një
kam dhe një problem me Oshen, po kam mundësi më ndihmoni, kam qenë në 2011 dhe deri sot nuk po e zgjidh dot. Çfarë problemi? Po më kanë hedhë në 2011 më kanë hedhë 8000 kW, nemi 2 plesh. Dhe mbas 2011 në 2010 më erdhi një përgjigje që debiti juaj është zero. Në 2014 më kanë hedhur prap ato 8000 volt. Dhe vetë në Oshen nuk ti qaqë njeri më zonë që nuk ta konë për të paguar. Po ne nuk jeshim dot hej Tirana, u kërkoj një dokument mirë. Po dakor, pra dakor, dëgjoj. Mos e bëni kaq, e kuptoj. Kan frik punëtor. Jo, nuk ka lidhje. Mos e bëni kaq tragjike kur ju thon nuk keni për ta paguar, mos e paguani dhe kaq, sepse është në një për të vrarë vetë. Po vim. Po erdhën premtrita në pardia, kanë bërë luftë me ata se erdhën premtrita këtu. Ma dëgjon? Po dëgjoj. Edhe ju erdhni disa për premtrita. Edhe ju kanë thënë se alek fatura. Ju kanë thënë për 100 mbrapa. E kuptoj, ju kanë thënë që vetëm në Tiranë mund zgjidhet. Po, si e keni emrin ju se do pyesim ne në Tiranë? Imer Aliaj. Okej, okay. Do pyesim ne tek institucionet, pa tjetër. Me 736 fund telefoni, se e ke. Me sa? 736, 736. 736, po pa tjetër. Okej, okay. Faleminderit shumë zotri, gjithë mirat, presim telefonatën e radhës, alo, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo? Alo? Mirë më gjë zonjë. Për shëndetje njerë, ju uroj për emisionin. Faleminderit. Se kam pak emocione. Okej. Okay. Ndodhem në një fshat të Fierit, Levan. Po? Ku afer lagjes, në qëllimit gjithë të lagjes tonë, kalon trenin, është më kruda. Dhe kemi një problem, sëpse me troje që i kemi marë në nëmë të vjetën, në të nëzëndarë shteti, po? Edhe në është premtuar që do bëhesh një urë që të kalonim, në mos kalonim në kuruz, por ne kalonim në kuruz, po? Në makina, në këto, sepse ka që vite nuk ishte tren, ta në ka përruar në treni, dhe kemi problem sepse në trobitën shumë shpirë. Nga treni? Po. Sepse vjen një ngarkesë shumë të madhe, me fjalë mbi 10 cisterno, plus ajo lokomotiva. Dhe e kemi shumë problem, kalojmë në Hekurut, urs po na bëhet, nuk e dim se si do na vej halli. Tani kur thoni natën e ditës shumë shtëpitë, është e konsiderueshme fort lëkundja, ka shkaktuar probleme? Tani për tani s'ka shkaktuar, po me këtë që vjen me këtë shpejtësi të madhe që vjen treni, sepse ka edhe boshllëqe nëpër Hekurut. Pra problemi është shpejtësia, nuk është tani sa shpejt mund të ecë një tren, po. Urdhra? Tani ju thoni që problemi është shpejtësia me cilën ecën dhe jo ngarkesa. Edhe shpejtësia që ecën dhe ngarkesa, se kur ka ngarkesa i. Po, nëse do të thotë shpejtësia e trenit nuk është edhe aq e konsiderueshme, por nuk e di. Po mirë, nëse doni na lini një numër kontakti, njëra ta shohim. Po, do në numërin e kontakt, si jatë një numër. Po, nëse doni, pa tjede. Po, 069 29 po? 29 Po, e shënova 29 98 Po? 83 0 8 3 0 0 Okej, okay, mirë zonjë, faleminderit shumë për telefonatën. Të uroj gjithë mirat. Ndalemi telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje zotëri. Nga qyteti Berratit ju marr. Po. Kam një shqetësim, jam banori i lagjes Rombe këtu. Edhe këtu është një katraure vërtet, po të kalosh plus mbeturina që edhin qytetarët këtu, edhe bashkia vetë fletë shumë për këtë shëtitore në Ozumit, edhe këtu depoziton me qindra mira ton mbeturina. Këtu nuk mund jetohet, nuk e di, po bashkia që fletë shumë për pasërti, për ambientin e shpërdoron vetë. Është krijuar së fundmi, vitet e fundit kjo situata, po ka qenë? Jo, kjo ka shumë vite, edhe nuk e di nëse këtu
Nuk e di, s'mund të them, po nuk e kuptoj, kuptoj. Jetojnë, paguajnë taksa si qytetar, nuk na ofrojnë asnjë shërbim, ndryshim, gjelbërim. Janë taksa që paguajnë dhe nuk na... Nuk na shërbejnë, në qartë. Okej, do ta shohim ne me gazetarët tanë në Berat. Faleminderit shumë për denoncimin. Ju falenderoj, faleminderit. Telefonata e radhës, alo, mirëmëngjes. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonjë. Po. Klodi, do të doja një ndihmë shumë të madhe nga juve. Çfarë problemi keni, zonjë? Sepse kam një problem shumë të madh. Tani kam 3 muaj që u operuar nga kanceri i tumorit. Se ova dokumentat e sigurime shoqërore për të përfituar kemi, sepse tirana madha që sotë janë. Dhe erdi puna që unë këtu pas kam 8 vjetë e siguruar në Shqipëri. Dhe për arsye nuk e përfitova se duhet të kisha 2018 më than mjekës dhe komisionin të siguruar. Po unë ndodhe me 5 vjetë në ndim ekonomike, jam bashkë të bashortit dhe jam një mosh 58 vjetë që buri është 62. Dhe mi gjithmonë që firmosim atë kartën e papunësis një në muaj dhe është arsye këtu tani. Sepse unë me këtë loj diagnoze që kam, doktorët gritën duar të lartë dhe thanë të pastën si kur 3 vjetë duhet ta merje me ligjë, po pse Edi Rama tha ka... Qfar problemi shëndetësor kishit ju zonë që... Dhe kështu duhet të ishe siguruar në 2018-ën. Unë nuk oda thallë që unë do pësoj aksë të mundje këtë rapë kaj të bërë. Po qfar problemi shëndetësor kishit ju zonë? Sepse unë jam e kimioterapi, nuk në shëndetësoj, sepse unë dikoj të së mundja shumë. E kuptoj, okej, qëtëso unë mëse mërdi me... Para lartë e poshtëve të tiran, ta një kimio mu afrua këtu në Vlore, po unë duha qdo 21 ditë mjekime, 60.000 lek, 58.000, barët pas lasteve që mjekja. Në ratë dhe parë që të so... E kuptoj, zonjë, më dëgjo pak, të lutem. Në dokumentat atë sigurime shoqërore për të eprori, po atë eprori e shoqë, po vete një muaj, po më merë njërin telefon. E dëgjuam këtë, në ratë, më dëgjo pak, zonjë. Në ratë parë qetësoni se nuk ju bën mirë edhe për shëndetin. Në ratë të dytë do ne jemi në kontakt, ju marrim telefon dhe ndoshta do gjejmë diçka për të ndihmuar edhe juve. Kjo do ushim qirile, do çdo gjë, do çdo gjë. Po pra, po nuk e zgjidh situatën duke bërë kështu, zonjë. Merreni me qetësi në ratë parë sepse ndikon negativisht në shëndetin tuaj dhe gjithçka do të rregullohet. Më jepni një numër telefoni. Zonjë. Po, e di. Po, më jepni një numër telefoni. 0694 Po? Po, 0694 74 74 të tha 17 Po, zonjë, po? 06 Ta për dhe njërë se jam shumë e shqetsuar o këtë E the mund, zonjë, edhe ma konfirmoni ju 069-27-21-7-06 Po, po Oke, do të të marim në telefon, zonjë dhe uroj më të mirën për ju dhe që të kaloni këtë situatë të vështirë. Rob, shumë falenderit. Oke, kaluara, presim telefonatën e radhës, alo, përshëndetje. Alo? Te të shatë dhem. Si? Alo? Alo, mirëmëngjes. Te të shatë nënda, mirëmëngjes. Te të shatë nënda, po. Po kush? O flisi njëri, alo, nga telefononi. Jam nga Kerala. Do më thët, i kam kërkuar numri zonjës, po më thot zonjë. Që janë i blokuar dhe rrugën. Nga telefononi zotëri dhe njërë të lutem. Edhe nuk kam lënë vend. U le zërin e televizorit. Dë gjo pak se nuk po komunikojmë normalisht. U le zërin e televizorit, më dë gjo nga telefoni. Alo? Si. U le zërin e televizorit, fike fare dhe më dë gjo nga telefoni. Flasë nga telefoni. Okej, shumë, nga telefononi, se nuk po flisja me ju që parë, po flisja me zonjën, që ishte nga Vlora. Po nga telefoni, po të flasë nga Vlora. Nga telefonon, pra. Ikim, se nuk... Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Nuk e kemi ende. Dy numra telefonit keni të afishuar në anë e djathë e ekranit tuve, për gjitha ta që nga dëgjojnë për mes Radio Ora në 96.7 MHz dhe duan të bojnë pjesë e emisionit. Numrat janë 04-2344-720 dhe 069-670-24. Telefonata, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Përshëndetje, përshëndetje, po, neve jemi. Të përshëndetje dhe të urojt gjithë mirat. Faleminderit, nga telefononi ju. Unë jam nga telefonat nga Qerma e Lushnjës dhe Bashkia Didjak. Po. Ju kam telefonuar dhe njëherë, po? Disedova dhe me gazetarë, për nuk më duket të arsvetimi
i sakt, para dy javësh më shkryer përgjigja nga Ministria e Financës, zyra e Administrimit dhe Rujtjes Pronave. Çfarë problemi, zotëri? Çfarë problemi kishit ju? Problemi im, kam privatizuar një ndërtesë, kam punuar në tregti, jam 70 vjeç sot, edhe nuk kam marrë stokë, është në kthesën e rrethovullimit. Gazetarët çfarë ju thanë? Ajo sa më të dosh me një ashtu avokat. Po kjo atargji nuk është bërë menazhimi, këtu konfirmojnë të atë, po unë mendoj se nuk është vullneti dhe dëshira e dur e hipotekës zyrës vendore të regjistrimit pasurisë. Se e tre vjetë majti peng një zëvëndës regjistrus, po është hajde sot, hajde mas i jave, hajde mas i muje, po pse ka ngellë, ja ka ngellë se për mungi të jeti. Gjë që së është arsyshme. E qartë. Më në fund një regjistrus tjetër, që e rëdhja ty, nuk po e thënë e emër, në ndërhyra në përmjet dëmonë një rrugë të ndërsjelë, kam bërë dy herë plan rilevimi, plan vendosje, në përsa në shtaty, kam gjitha dokumentat janë në Ministrinë e Financës një kopje, një është atje, në hipotekë Lushnje, unë kam një fotokopje. Në terët nuk e regjistrojnë, e kam konfirmuar dëmonë balafaquar me originalin, e mora që atje, dëmonë njësorët bashkë me originalin, edhe vetëm njështë dëshire dhe buneti, ma ka lëndë në 28 vjetë pa hipotekë. E kuptova. Nërpesa e të vetëmje, gjësë është privatizuar, kam 102.007 që kam bërë kërkesë, edhe më kanë zvaritë, nuk di që të bëjë. Oke, do të alishojmë, do pjusët e gazetarës e si është që në rënë kjo, dhe do mbetemi në kontakt vazhdueshëm. Faleminderit dhe kaloni një javë të mirë. Presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje, mirë mëngjes. Alo? Alo? Përshëndetje, mirë mëngjes, zotëri. Jam nga Gavaja. Këmërë dhe e dy herë tjera. Po? Po, këmërë problemin e tokës e tje mu kulishtja. Po? Së mërë një përgjitja, a këmë qiftikat, a këmë tokë përësie. Po, qa problemi ka të ulishtja? Urda? Qa problemi ka ulishtja? Ulishtja më ka hy firme, më ka qa mes për mes. A, po, e mbaj mund. E, së mërë si përgjitja. Njëm njësia Helmas, Gavaj. Numëri vaj është me 272, apo jo? Po. 69-61, 71-272. Po. Oke. Mirë, do flasë prapë me gazetarë, zotëri, do të marim telefon. Rego. Përsim dhe telefonatën e radhës për para apsirës publizitarë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zotëni. Mirë mëgjezojnë. Mirë mëgjesi. Po, shkurë të mishtë lutëm se jemi vonë me kohë. Jam në një palatë këtu, në abort të Shërakut. Po. 18 vjetë pa hipotekë. 18 pa hipotekë, nuk bëhet hipotekë, a jemi 60 familje këtu. Po? Po pse nuk bëhet? Jeni interesuar, i keni bërë dokumentet. Po, 100 herë shkojmë të ajo të pronari dhe po, do bëhet dhe akoma nuk është bërë. Kam dhe punën e gjyqësorit për vetën time, 16 në përgjyqje, nuk fitoj gjyqin. Vetëm gjyqin e parë kam fituar dhe të tjerat në rëzohet gjyqi. E kuptova. Nuk gjej të drejtë, sepse unë nuk njofë se gjyqet i kam në Shkodër, se pronat i kam në Shkodër. Nuk e fitoj datë. E qartë. Mirëzoj, sepse du të kalojmë pa titër një apsirë publizitare, dhe du të rikëthemi, du të vazhdoj pak minuta pasorës 8 me telefonatat, përshkak edhe të kohës që kemi në dispozicion. Publizitet këthemi pas pak. Mirë, këthemi studi, du të vazhdojmë edhe disa minuta me telefonatat, bashkëpisedimin me qytetarët, presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje, mirë mëngjes. Alo? Po, mëngjes. Mirë mëngjes, zotëri. Jam një banor nga Librazhe. Po? Jam i valet i Veber. Po? Dhe pasaj më erdi një fatur drita, që kom pas drita me komisim. Po? Pasaj drita ki kom pas me komisim, kur më erdi pasaj më pun një fatur në 2012, 1.275.000 lekë. Do më thënë, ju hoqën dhe kompensimin, po ju vendosën edhe... Po pse kjo? Apo ishtë në një nga tre, s'kam bërë shtypjen? I kom pas pagu dritat, ata muj për muj. Dhe pasaj më puni faturët të madhe. E kuptoj. Okej. Mirë, zotëri, falemderi për telefonatën, presim qytetarin tjetër, alo, përshëndetje, mirë mëngjesë. Alo? Jem gjes. Jem gjes, zotëri. Jam një gjithë të tërë nga Pjeri. Po? A një, a ve.
një qytetana Kuqova kishte një karrocë i valiti. Edhe u thati u adrozojuve kush ke nevojë për t'ja ta ndihmë. Po pra, i dha numrin publikisht, nuk e di nëse keni marrë numrin apo jo. Jo, po më ne nuk e mora se dy numrat e para dhe kalë koha, minutarik. Okej, okay, po pra, se dha, as ti nuk e kemi, po duhet, në qëfar date, mbani mend që të shikoj regjistrimet e emisionit? Të gënjej, nuk... E di, më kujtohet si ras, po lërni ju numërin e telefonit, që po arritim që ta gjenim, numërin ati, të lidhim bashkë. Mere aty publikisht. Po. 069, 38, 62, po. 997. 997. Ju faleminderit. Faleminderit edhe juve, zotri, presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Është larguar. Në pritje të telefonuesit të radhës në 04-2344-720-069-670-24, në përfundim pasve dhe pas pak minutash do të jemi me pasqyrën e shtypit, por ju dhe mundësi atyre që nuk na kanë ndjekur në orën 6:30. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, zotri. Mirëmëngjes, Klodi. Po. Po e marr pa herë dytë të problemin e ti borxhit që më kanë marrë. Po. Edhe akoma ma kanë kry fare, 1 milion lek. Unë jam invalid, jam i verbër, o t'i klobi, u kam nevoj për 5 lek, jo t'ju jap, po, që të sejtës, po patë për mësime në minu klobi. Nga telefononi ju dhe njërë, ma thuj pak? Unë jam nga zona Dajtit. Po pra, po është qështja për e dokumenteve, ne mund t'ju ndimoj, po nëse... Pa që dokumente që klotë? Unë i besovër, e ishte... Po pra, po dakord, po... Po pikërisht, një arsye edhe më shumë për të mbasur dokument. E kuptoj shqetësimin, po tani më thuaj se çfarë ndihmë do nga ne, më kupton? Unë kërkoj që të merret personin ballafaqohet. Po pra, po personin e rrezikojmë që personi mund ta hedhë në gjyq neve. Po çfarë të hedhë në gjyq? Po të hedhë në gjyq sepse thotë unë ku e dini ju që i ka marr borxh. Po mirë, unë jam vetë personi. Po pra, po jeni ju, po kush na garanton ne që mund ta hedhë në gjyq personi sepse ai ndoshta se pranon? Më kupton? Kloti, po pra po, dakord. Dëgjoj, moralisht keni të drejtë dhe unë prirem që, dhe pa tjetër që ju besoj, ama çështja është që ne jemi për ndihmuar njerëzit, po s'mund t'i bëjmë edhe dëm vetët. Gjithsesi, ma lidhë një numër telefoni për ta parë me shumë kujdes, po më besoj që është një çështje shumë delikate. Ma jep numër telefoni edhe një herë. Tani... Unë ja vash lekët aty me mirë besim. Po pra, po dakord. Për zotin, ja kam dhënë Klodi. Nuk e vë fare në dyshim, zotri, pa tjetër, ama kur shkon çështja në një moment të dytë dhe në një situatë tjetër, duhen, po. O, Klodi, me dëgjohën, unë hoqëm me një anë aty që mashe kursimet, a ne jazda që ti i besova, të shti? Pa tjetër, pa tjetër, nuk po e më hoj. Ama, mi ma jep edhe një numër telefoni që të flasim më nga afrë me gazetarë. Po, pa të mundësime në mu, Klodi, 069-25-29-34. 384. Okay. Të falenderoj shumë edhe një herë. Në fakt apeli shkon për gjithë ata që janë në situata të tilla, pra kur dikush kërkon para borxh, qoftë ky. Edhe, nuk e di, i afërmi më i besuar, keni kujdes se gjithçka mund të ndodhe dhe pastaj përballeni me situata që askush nuk do të dëshironte që të ishte. Telefonata e radhës, mirëmëngjes. Alo? Mirëmëngjes, e kemi nga Suedia këtu. Nga Suedia? Po. Po. Kënaqësi. Jo kisha një kërkesë une, po të jetë mundësi. Po. Ne kena një restoran sezonal këtu në Suedi. Po. Por kena nevojë për kuzhiner edhe pizzajoll. Okej. Okay. Rast e kam mundësi që ja japi numrin e telefonit, kush në dëgjoje në të parë në telefon të juve. Po pse s'bëni një reklam në televizion për shembull? Nuk e di si shkon. Si, në të kuptim, nuk e di si shkon. Jo, nuk e di ku lipet. Ja, të ne. E po shumë rregull. Marrë edhe një sponsor me atë fjalë. Po shumë mirë. Okej. Okay. Mina, lejnë u kontakti. E vjenë nuk dëgjova. Me i bëri një numër telefoni, zotëri, që të ashtu pas emisioni. 0026 e ka Suedia. Po. 70. Po. 520. 520. Po. Apo 8. 5 apo 8? 5-1-0 Pasaj prap 5-6 1-0 Okej, okay. Do flasim pas programi, zotri, mirë? Ju falim dhe shumë. Shumë falim dhe juve.
Gjithë të mirat dhe kaloni një ditë të mirë. Presim telefonatën, ndoshta dhe të fundit. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonj. Si jeni, mirë? Mirë. Ju kam marrë dhe para një muaj jam një nën. Kam një djalë veti 4. Po? Edhe kam gjendje shumë të vështirë ekonomike. Edhe nusja ka 10 ditë që ka lindur djalin, fëmin e dytë, vajzën e ka 3 vjeqe, ta shikosh vajzën 3 vjeqe, vjen 10 kile pesh. Për arsye. Më falë, nga telefononi ju zonjë edhe njerë të lutëm? Urdo? Nga telefononi ju? Nga fshati Kallmi Firit. Po pse, çfarë problemi ka vajza? Sepse, një dhomë me lagështirë, pa ushqime, pa ngrënë me ndime ekonomike, pa të ardhur afare, pa një banjo që të vej fëmija të lahet, ka një kusht jetese. Është, që të them, kanë vajtur nga Tirana e kanë para si ndim. Ju lutë e shumë të përgjërojmë si djali imi madhë që të... Një përgjërojmë. Atë Elvis Naqin ose si Drit Bejleri, një ndim të vend të shikojnë se po vdes fëmija gjënë. Vajza ku jeton? Ku jeton vajza, zoj? Urdo? Ku jetojnë, them? Në fshatin Kallm të Fierit. Po pra, po edhe vajza, them? Vajza po familje me djalin, veti dytë, veti katër djali, dy fëmijë dhe dy vetë. A, është djali juaj, jo vajza e vajzës, është vajza e djalit. Po djali, djali, okay, okay. Shati Kallm i Firit, është veti katër. Ok, lini një numër kontakti, zonjë, sepse jemi në fund të programi, lini një numër telefoni. 067, 51, po? 26, 296, klotit të lukëm si nëmë që jam. Se më dhëmë shpirti për ata fëmijë, nuk i shikoj dot në gjendje që janë, gjëna nga Zoti. Mirë zonjë, të falenderoj shumë sepse kemi rritur në fund bashkëpisë me qytetarët. I falenderoj edhe ata që u bën pjesë e emisionit përmes telefonatave. Ndërkohë ne do të ndalemi deri në përfundim me pasqyrën e shtypit duke përcjell titujt e gazetave që kanë mbërritur redaksin tonë. Përditshmja koha jon ka argument kryesor për sot, SBA viti 2018, pastrim parash kokainë dhe heroinë. Departamenti Amerikan i Shtetit publikon raportin për Shqipërinë, faktet e Departamentit Amerikan të Shtetit rrëzojnë gjithë propagandën qeveritare një vjeçare për luftën kundër drogës. Në faqen tregjeni detajet e artikullit kryesor. Dje u festua 10 vjetori i Shqipërisë në NATO, presidenti Meta, shtrirja e aleancës në rajon e ka bërë më të sigurt Ballkanin, në faqen 3. Mesazh kreu i Kishës Katolike, apel politikës, zgjidhni krizën, nuk duam vetvrasjen e kombit. Kreu i PD-s Lulzim Basha, zgjidhje vetme janë zgjedhjet e parakoshme para amën kryeministër, në faqen 2. Zëvendës kryetari Luan Rama, raporti i Dash akuze drejt për drejt mbi qeverinë Rama, në faqen 5. Paralajmërimi tripartit kryesore në Holand të kthehen vizat për shqiptarët, në faqen 11. Kreu i kuvendit Gramoz Ruçi, kolaboracionizmi nuk bashkjeton me asnjë virtyt, cili do që e pranon, tradhton parimet. Durrës Edi Rama nëse nuk çelë negociatat fajin e opozita, shkrimin për mbyllës e lezoni në faqin 7. Këto ishin titujt e koha jon, eci me gazetën shqiptare, kompensimi i pronave si ndahen 1 milion euro, emrat që marrin parat në Tiranë, Elbasan, Vlorë dhe Shkodër, përfituesit marrin 70% të vlerës totale të kompensimit. ATP shpërndahen 5 këstet e para, detajet në faqen 6. Ngrojës e mirë të hirisht të zënë me djalin e dytë, këto dhe të tira shkrimi në rubrikën Bluetooth i gjeni të plota në faqen 4. Basha zgjedhjet u blen me krimin, Rama Dako fitoi kur një që ishte me ju, kryetari i PD-s mbledh tryezën me median, kure ministri në Durrës nuk konfirmon kreun e bashkisë, Duma takon Boshard. Detajet në faqen 2 dhe 3. Të tjera shkrimet veçojnë brendësi opinioni ditës nga Fatos Shoqoli azgjere nga fronti i protestave në faqen 20, po në rubrikën opinionit nga Ben Andoni, Shqipëria, Samiti i Poznanit dhe qesja e BE-s në faqen 21. Shtetet e Bashkuara, raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit, Shqipëria, transit për drogat e forta, problem korrupsioni në faqen 5. Krimi në Tiranë, ekzekutimi Jurgen Kurtit, zbulohen dy pistat e hetimit në faqen 9. Ngjarja në Tiranë sulmohet me levë dhe thik. Kanabisti i grabiten $60,000, një në pranga, në faqen 8, dhe shkrimi për mbyllës ekspozita, Ndrian Zeneli, fëmijët e minerave të Bulqizës në Bienalen e Venecias, në faqen 12. Të ishin titit e gazetës shqiptare, ndalemi tek e përditshmja shekulli,
me shkrimin kryesor për botimin e kësaj dite të shtunë për 30 marsin, Koço Kokdhima, zgjidhja e hapur të bëj koalicione. Për reformën zgjedhore do t'i kërkojmë popullit besimin për të qeverisur Shqipërinë. PD-LSI të pasinqerta nuk kanë asnjë projekt për zgjidhjen e krizës, kërkojnë ujdi me rilindjen në faqen 67. Në zgjidhja do konkurojmë në 20 bashki në 4 maj, kongresi me 800 delegat, mblidhet forumi kombëtar i zgjidhjes, vendosën mbledhjen e kongresit, kushtet reformës zgjedhore nuk marrin pjesë në zgjidhje jo gjithë përfshirëse në faqen 4 dhe 5. Koment nga Monsignor George Frendo drejt vetvrasjes së kombit në faqen 9, emrat, tokat e zëna, 170 pronarët kanë gati kompensimin në faqen 15. Avramopoulos, Shqipëria të bëjë reformën në drejtësi të vazhdoj arestimet në faqen 12 dhe 13, shtetëzim, grabitja e pronave, shteti selekton parcelat në Bregdet. Qeveria përzgjedh tokat që do të japë për llogarit biznesmenëve në Bregdetin Shqiptar, është bllokon dhënien e titujve të pronësisë për parcelat e tjera. 70 harta tregojnë sipërfaqen e rrëmbyer. Në faqen 10, luan Rama nostalgjie çative të hajatheve të Tiranës. Në faqen 17, të tjera shkrime, rruga Tiran-Elbasan pezullohet tenderi i tunelit, konflikte në mes të garës për tenderin e mirëmbajtjes së tunelit të Krapës, një kompani ankohet. Në faqen 10 dhe 11 shkrimi përmbyllës, Eldon Peci, mjeku infeksionet në shtatzëni, komplikacionet nga mostrajtimi. Në faqen 20. Përfundoj me shekullin eci me temën, intervist me ekspertën për zhvillimet në Balkan, djegje e mandateve, të shlogari e gabuar, janë nga Çmund TV fundi bashës, në faqen 4 dhe 5 e gjeni këtë artikull kryesor. 21 janari do të rjetohet, Strasburgu zgjidh me marveshje padin e familjarëve të viktimave, në faqen 7. Edi Rama, se kemi për detyrë që të sjellim lulin në pushtet, se ashtu i thot Fallxhoria Mona që flet me Zotin, miqën Aiku Saliu të paktën, edhe pse vjen arrit e dera tani. Në faqen 3. Zbulohet dokumenti antifashistët e parë të internuar në Ventotene, 29 mars 1920, nga Zef Mane, Lazar Fundo, e Masar Shehu, të Safet Butka, Abazir Mini, Fasli Frashëri, e dhe tjerë. Në faqen 10 dhe 11. Aleatët të ratojnë Lëzim Bashën, gati për të hyrë në zgjedhje, në faqen 4. Përvecoj Kodrën e Jarus, apeli shpëton nga burgu, ishë në kryetarin e Levanit, në faqen 6 dhe 7. Ata që për 10 vite nuk besojnë dhe NATO, nga Mirobaze në faqen 8, gjithë dyshimet për vetingun e drejtësisë dhe politikës në faqen 8 dhe 9 nga Kristo Mërtiri. 10 fakte për lidhja ruse të Lulzim Bashës nga Lutfi Dervishi në faqen 9 dhe shkrimi për mbyllës nga Mira Kazhani, si mund të shkoj dëm një dit në Shqipëri në faqen 9. Pas temës zhvendosemi të dita, ekskluzive Rustem Peçi, Edi Rama mos u fërko kokun balistëve. Reagimi kreu të veteranëve, Rama mungon në 75 vjetorin e brigadave, është shpërfillës ndaj luftës dhe dëshmorëve, ose të përullet, ose të ikë. Rustem Peçi, Edi Rama duhet të reflektoj thell, e të mos shkoj më tutje me mendimi se sa të kem përballë Lordolecin Berisha, këta pra në veteranët dhe gjithë antarët e Partisë Socialiste për Ramën do votojnë. Ja them sinqerisht se ky është mendimi gabuar, i ka përcyer në faqen 5. Ndërhyrje Moskës në SBA, apo nxitohet Trump që deklaron fitore, ekskluzive shtuna e Janush Bugajskit në dita, a i ka shpëtuar përfundimisht hetimeve presidenti Amerikan në faqen 7. Zotri një ignorant ju tregoj se kush është Maduro i Balkanit, nga Arben Duka në faqen 6, dy skisa për poetët Frederik Reshpja dhe Vebi Skënderi në faqen 20. A mund ta bëjmë Shqipërinë, cilët janë faktorët që na mbajnë të frenuar? Nga Fatos Tarifa në faqen 4. Hartat më të vjetra të planetit Tokë dhe disa spote misterioze nga Përparim Zajmi në faqen 12. Heroi kombëtar Gjergj Kastrioti, Skënderbeu në botën gjermanike, nga Dorian Koçi në faqen 15 dhe shkrimi përmbyllës Isuf Kalo, a mos duhet një ditë mjekësh edhe në Shqipëri, dita mjekëve në SBA, në faqen 8.
Për çollën titujt e ditës, zhvendosemi dhe mapën në formatin weekend, edhe sa do e durojnë socialistët Edi Ramën, a ka një lëvizje në korridoret e erta të Partisë Socialiste, apo krijohet një grupim për t'i rezistuar Ramës që sundon partinë me autoritarizëm, dhe për sa kohë do ta pranojnë këtë stil socialistët që janë mësuar me debat dhe t'i kundërvihen kryetarit kur ai bëhet kosto për ta dhe për vendin, apo shkon drejt shpërthimit ena që nuk mban dot socialist të shpërfillur e të nëpërkëmbur nga rilindasit, mapo përpiqet të shpjegojë dhe të përgjigjet këtyre pyetjeve. Në faqen 3 dhe 5 i gjeni detajet e plota. Profil Ditmir Bushati, sulmuar i madh i Ramës, nepotizëm, klientelizëm politik dhe korrupsion, këto tre akuza të rënda janë vendosur mbi shpinën e Ditmir Bushatit nga i shefi i tij Edi Rama. Por pse u bë i shkruar diplomati shqiptar shënjestër e akuzave? Në faqen 9. Koment nga Monsignor George Frendo, ne nuk e duam vetvrasjen e kombit, në faqen 8. Por në rubrikën e komentit, Erion Veliajn, duhet ta pyesim vetëm ku janë lekët tona, nga Pano Sako, në faqen 8. Opinion nga mapo.al, Rama akoma mbi kal në SBA, ikën Clinton, Bush, Obama, erdhi Trump. Të plotë gjeni në faqen 2. Mapo letrare, Ylli Demneri, rezistenca e Kafkës, kritika, tri arsye për të lexuar aromat e vishtës, nga Arta Marku në faqen 17-22. Takimi gazetarët, media është në ditën e saj më të keqe, në faqen 6, Madame Mapo, Devi Gjerahu, nga muzika do të heq dorë kur të largohem nga kjo botë. Historia e pluralizmit shqiptar, 31 mars 1991, përballja e pushtetit me një opozit të vërtet, shkrimin e gjeni në faqen 10 dhe 11. Përfundojmë dhe me gazetën Mapo, shvendosemi tek e përditshmja Standard, raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit, vend kryesor i pastrimit parave në botë, SBA për Shqipërinë, korrupsioni në të gjitha nivelet. E qeverisë kufizon luftën kundër drogës, PD, Alibe, narkoshteti. Realitet, zgjidhja e vetme mbetet shembja e tij. LSI, Rama, s'mund të vazhdosh të jesh antar i NATO-s dhe të jesh portë e kalimit të drograve të forta. Në faqen 2 dhe 3. Të tjera shkrimeve çojmë në brendësi, Shqipëria 10 vjet në NATO me ta kontribut i të gjitha qeverive, gati të ndajnë aleancën me aleancën çdo përgjegjësi. Analiza e ditës, turpi i qeverisë dhe në ceremoninë e NATO-s, Berisha, PD promotore, falënderime Metës dhe Majkos. Në faqen 4 dhe 5. Vendimi për pronat shtetërore, sërish masa qeveritare në favor të oligarkëve, në faqen 11. Opinion, mesazhi i Kishës Katolike, zgjidhni krizën politike, nuk duam vetvrasjen e kombit, nga George Frendo, në faqen 14. Drejtuesit e gazetarët, qeveria me tentakula në media, Rama bullist, frik se opozita mos e përsërit kur të vi në pushtet, në faqen 6. Problem siguria e gazetarëve, kritika Basha Media sot shumë pak e thelluar, më së shumti amplifikuese e propagandës, në faqen 6 dhe kryshkrim. Shifrat e Instatit, nis frenimi rritjes, prodhimi i brendshëm ul ritmin në 3 mujorin e 4, në faqen 10. Ngjarje rëndë mes të Tiranës, sulmohet me thik dhe lev kambisti i marrin $60,000, shkrimi për mbyllës e gjeni në faqen 7. Përfundojmë me Standardin, eci me Telegrafin, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si jasit e emigroni dhe udhëtoni në Amerikë, ambasada e Shteteve të Bashkuara sqaron qytetarët rreth procedurës së bashkimit familjar dhe kategoritë e personave që mund ta përfitojnë. Llojet e vizave emigruese dhe jo emigruese, kur inovohen dhe refuzohen ato, dhe afatet e qëndrimit në Amerikë, ja hapat e aplikimit për vizë turistike, në faqen 10 dhe 11.
Deputetët holandezë kërkojnë rikthimin e vizave për shqiptarët. Holanda, Belgjika, Franca shqetësohen për lidhjen e krimit në Shqipëri me mafjen europiane. Tre partitë kryesore të Holandës kërkojnë procedurë emergjence për të rikthyer vizat që të pengojnë veprimtarinë kriminale të mafjes shqiptare. Në vendin e tyre, ish deputeti Spahiu, kryeministri Rama është përgjegjës, shkrimin e gjeni në faqen 2. Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit, Ali Beja, shndërimi i vendit në parajsën e krimit organizuar, është projekti që Rama erdhi në pushtet, në faqen 5. 10 vjetori i Shqipërisë në NATO, paradë ushtarake në Tiranë, në pranitë përfaqësuesve të 29 vendeve anëtare, Shqipëria faktor stabiliteti. Kryetari i PD-së Basha, pa media të lirë, nuk ka demokraci dhe shtet të së drejtës, gazetarët janë në trysni dhe kërcënim të vazhdueshëm. Në faqen 2. Ekonomi dhe sociale, gjysma e të punësuarve në Shqipëri janë të pashkolluar. 1 milion shqiptar jetojnë dhe punojnë në Europë, ja shtetet, si ndiqet procedura e marrjes së vizës së punës në Gjermani, në faqen 8 dhe 9. Deputetët holandezë kërkojnë rikthimin e vizave për shqiptarët. Holanda, Belgjika, Franca shqetësohen për lidhjen e krimit në Shqipëri me mafjen europiane. Tre partitë kryesore të Holandës kërkojnë procedurë emergjence për të rikthyer vizat që të pengojnë veprimtarinë kriminale të mafjes shqiptare në vendin e tyre. Ish deputeti Spahiu, kryeministri Rama është përgjegjës, në faqen 2 e gjeni këtë shkrim. Generali i KFOR-it Klaus Reinhardt në vitin 99-2000 në Kosovë, Clinton dërgoi 500 milion dollar në Shkup dhe ne i dërguam me helikopter në Kosovë si e përzura Solanën, përfaqësuesin e politikës së jashtme të BE-s, kur nuk pranoi të ndihmonte Kosovën, në faqen 18. Suplementi mjekësor Universitetit San Diego's paracetamol rrezikon mëlçin, si ndalohet kollat tek fëmijët, të cilat bim kurojnë kolesterolin, alergjin, zemrën dhe zvendësojnë Viagra, në faqen 20 dhe 21. Opinion dhe koment, Vermiku në regjistrimet e bëra në rrjedhën e kohës, në faqen 16, dhe artikulli përmbyllës, blerja e votës në Shqipëri njihej, por nuk u bë asgjë, nga Joana Djemen, eksperte për Ballkanin, të plotë gjeni këtë shkrim përmbyllës në faqen 2. Përfundojmë edhe me telegrafin e si me të radhës dhe të fundit, Gazeta Integrimi, Dash, Drog, Krim dhe Korrupsion, Luan Rama, shkaktarët e këtij realiteti, do të mbajnë përgjegjësi. Deklarata për media zëvendës kryetarit DLSI-s, nuk mund të vazhdohet dhe të jesh vendantari NATO-s edhe të jesh portë e kalimit të trafiqeve të drogave të forta, në faqen 2 gjeni detajet e kryer artikullit. 10 vjetori antarësimit të Shqipërisë në NATO, kryetaria e LSI-s, Monika Kryemadhi, antarësimin në NATO, ngjarje e rëndësishme në historinë e Shqipërisë, në faqen 6. Petrit Vasili, raporti Dash demaskon greminën ku e futi vendin Edi Rama. Në rubrikën e komentit, kryeministri i fitoreve imaginare nga Sheza i Rokaj, në faqen 6, koment nga Nora Malaj, Departamenti i Shtetit Amerikan foli, po qeveria, në faqen 6. Silva Caka, raporti Departamentit Amerikan të Shtetit, korrupsioni është i shtrirë në të gjitha nivelet e qeverisjes, në faqen 5. Eriol Brajmllari, Departamenti Amerikan i Shtetit, denoncoi qartë kapjen e shtetit nga rilindja, në faqen 4 dhe 5. Florida Gërpaçi, raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit, këmban alarmi për situatën kriminale ku ndodhet shteti ynë sot, në faqen 5. Dhe shkrimi përmbyllës, për Parim Spahiu, vetëm Fleckenstein se sheh korrupsionin, krimin dhe trafikun e drogës në Shqipëri, detajet në faqen 3. Në pasqyrën e shtypit përfundon ora juaj dhe për ditën e sotme, programi rikthehet të hënën, orën 6, bashkë ritakohemi me lajmet e orës 9. Mos u largoni, vjoni qëndroni në ora. I want to sing it note for note, don't worry.